Kanskje det er litt positivt. Mye så genialne frihetsgående satt med. Siden det du skulle inn for aspektet sektoret energi, så var det kjenne registrert juridene til fundet med hvilket sektor. Og nå, for å ta inn i fjall kurse, for å ta i parasit hvor disse kjørsmål kjører livet med temene satt med. Og spare med kjellimene til Jesus, passe med qëndrimin e lëvizjes vendose të arshit i projektit ndërtimit të Telon Central Kosovë IRA me kompaninë Kontor Global edhe pastaj në detaje do të kemi një prezentim nga Gjenerë Krasnizi ku e ravizën aspektin financiar të ose propozimin e lëvizjes vendose se si do duhet të intervenohen në sektorin e energjisë në një afat të shkurtë të mesëm për të shlongët rëzikën nga kriza energetike që kemi një në dhe pastaj për të mundësuar një projekt energetik Kosovës e cili dhe të shërben për shumë më mirë edhe ekonomisë o qështis në përgjithsi në Kosovë. Po, zdo menë që vjemi sot në një situatë jazërmesht pështirë përsa e përket sektorit e energetikës në Kosovë dhe kjo ku jemi sot mundëtua që nuk ka përfar dalimin në base me vitët e kaluara ku po ashtu kemi pas një situatë vështirë në sektorin energetikës, mirë po për dit pas viti, gjendja po rëndohë të në tek, e veçanërish kërë kemi parasysh një periud në cilën po hynë, periud kjo në të cilën kriza energetike dhe shkon duke u filluar, që në nënkupton një përsisht nevoja për eksport energjisë energetike dhe shkon duke u rritur për sajtë këtë Kosovës, gjithë që dhe ta rëndoj edhe më shumë furnizimin me energjisë energetike dhe kostën që ne e paguen agregatë si shështë i këtë furnizim. Janë tri qështë që ka ndohë kohëve të fundit, ose që pëndohën kohëve të fundit, e që dëmdojnë drejtë për së drejti sektorin e energetikës. Një vërnë kemi privatizimin e rjetit të distribuimit dhe furnizimit me energetikës që ndohën vitin 2012, kompanike që ka lënë në menazim privat në vitin 2013, rezultatet dhe efektet negativet të cilës për indim vazhdimisht. Qështja tjetër është kjo marveshja fundit në nështruar mes Republikës Kosovës dhe Qeverisë Servis, përsa e përket energetikës, që përveç që e ndonë tregën energetikës në gjysmë, po ashtu e legalizën të vyrën e dhe tashme ilegalit të servis me struktura dhe saj në sektorin energetikës dhe uzurpimin që Servia ja ka bërë aseteve të shpëndarës dhe funizim me energi elektrike në Kosovë. Edhe e treta, që do tjetë teme diskutimit cëtëm, është këj diskutimi, negociatat dhe marveshja eventuale që Qeveria Republikës Kosovës, për nësë Ministrisë të Zhvillimit Ekonomik, pritët të nënshkruaj me kompaninë Amerikane Kontrol Global për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Kosova e Re është një prej projekteve që në basë se mësë shumë të është diskutuar në Republikën e Kosovës, pra da të në qysh nga vitit 2005, kër është marrë një vendim preliminar, së pjellestar që të ndërtojnë një termocentral të ri, puna për cilin ka filluar intenzivisht që nga vitit 2006. Atë botë flitet për një termocentral për 2100 MW, që cilë është kundështuar nga shumë përfaqësues nga shoqëria civile, nga subjektet politike, nga organizatat tjera këtu në Republikën e Kosovës, për shkak të mallësisë së termocentralit njërë nëmë, për shkak të reperkusioneve të mëdha, mjedisore që të kishtë kjoj termocentralit sociale, ekonomike dhe tjera. Dhe prej atëherit është devizur në këtë projekt, vazhdimisht për çdo vit se cila qeveri, se cila ministër, se cili ministër e ka dhënë një shenjë në këtë projekt për ta riorganizuar atë deri në një mos ku jemi sot. Pra vetëm sa për të përmendur për hir të diskutimin nga 2100 MW që qëndrimi në strategjin për energetik një ratuar në vitin 2009 nga Kuvendë Rëmëlinës Kosovës, është reduktuar fëqia të mësentuar Kosovarene në 1000 MW. Atë botë ishte nëzjerë vendim nga Kuvendi i Rëmëlikës Kosovës që pjesë e këti e kësaj paketet e ndërruse për këti privatizimi tjetëve Kosova e betë me kapacitet e veta dhe po ashtu edhe të koncesionohet pasuria ose një njëra e të nxilit për përdërim të investitorit eventual ose potencial në projekin Kosova e Re. Pastaj qeveria tha që dy kështë nëzjerë në një vendim pa e prej përfare strategjin energetikit Kosovës, për pa e ri diskutuar dhe ri miratuar atë në Kuvendë Republikës Kosovës, një vendim që Kosova pe me gjithatë të tërhisit nga pak për e të ndërimit dhe po ashtu që limiti të nxilit të organizohet si një korporat në vete, korporata e të nxilit, dhe kështu është arë dhe në ditët të sotme, ku me 19 detor të vitit 2000
14 orë është hapur oferta, thamë oferta se ka se vetëm një, për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Dhe në atë ofertë prezentuar nga Kontor Global, pas një kohë të shkurtu vendos nga Komiteti Ndërministror që Kontor Global pra të jepet statusi ofertusit të preferuar përsa i përket këti kësaj kompanije. Tash së vonin, në fund të vitit e kaluar, por në fund të vitit 2015, këtuar nga tëtori në muajt e në vashtim, ka pasur negociata me Kontor Global. Në mënyrë që si që është njëftua pra nga përmes një komunikati nga qeveria e Republikës Kosovës për disa prej aspekteve të këti projekti, ku pikave ose pika që është tënë që është negociua mësë shumë, ka qenë kjo këthimi në investim, i cili fillimisht ishte kërkuar nga Kontor Global tjetë 27% për internal rate of return, edhe pastaj përmes negociatave, si që është në komunikatën e Ministrisë e Gjullimit Ekonomik, me kjo ka arritur të reduktohet në 21.5%, pra, që nga 27%. Natyrisht kjo norm është, e këthimit është tepër e lartë dhe gati se me siguri matematikore do të dërgojnë në ngritjen e qmimit të energjisë elektrike për kunder deklarimeve të fillestare të ministrit se tarifat e konsumatorit fundohet do tjenë më të vojta se ka asuar me cilin do projekcion tjetër si që është tënë në atë komunikat për të rjetëgjatsin e projekt. Si pas disa logaritjeve dhe një analizët përpilluan nga organizatio shqeveritare Kosir dhe Intet, për pasu si cilve janë sot këtu, qmimi energjisë elektrike do të rritët për dikua për 50% pas zbatimin të këti projekti për të ndërtimit të termocentralit Kosova e Re, duke pas parasysh në rrën kostën e prodhimit me cilin të dalin trek energjia e trike e prodhuva nga Kontor Global me termocentralin e Re. Pas si që është bërë publike kjo përsinje e rritës finit të njështë e trike, vetëm atëherë ka reaguar Qeveria Republikës Kosovës, një deklaratë të Ministrit Stavljesi, si thotë se nuk dhe tjetë rritja 50%, po dhe tjetë 28%. Në të cilën është me sa e kompërcjellën është një raport që qeveria pranon pak që do të ketë një efekt negativ përsa e përket qmimit të energjisë elektrike. Është qarkulluar një dokument i brendshëm më herë përmes medjave i Bankës Botërore dhe në komunikime që i kanë pasur ata përsa e përket projektet për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, në të cilën është përmendur edhe një shembull që ka ndodhur në rastin e Armenisë me të njëjtën kompani, ku prej një marveshje fillestare që ka pasur qeveria e Armenisë përsa e përket normës së kthimit prej 23% një qeveri e re e Armenisë, pra pas zgjedhjeve, me qenë se ka konsideruar këtë normë kthimin shumë të lartë, ka kërkuar edhe ka insistuar që të rinegociohet marveshja dhe në fund pas tiri negociimi, pas pryshnisë madhe të dy anshme, ka ardhur në përfund, është arrit një marveshje e re përsa e përket kësaj, dhe këthimi, norma këthimit është zbritur nga 23% në 30%. Dhe kjo ka qenë në rast në Armenisë, ka filluar në vitin 2013, është në shku marveshje a parë, ose ka vazhduar në vitin 2014, dhe sa është arrit marveshja në nëndohë të vitin 2014. Pra për 11 muaj negociata të reja, qeveria Armenisë ka arritur që të zbes për 10% këtë normë këthimi. Disa prej aspektet tjera që janë dhënë nga qeveria dhe këtu duhet ta përmend që nuk ka pasur asnjë material që është publikuar nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik përsa e përket këti projekti, krejt që ka mund të bazohme janë deklaratat e herë pashtesh me sporadike nga njëherë kontradiktore të ministrit dhe pastaj disa deklarata për shtyp të lëshuara nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Disa prej përfitimeve që i kanë qyta ta që do t'i kemi nga këj projekt, përveç pra furnizimit të bëllëshëm me energji elektrike, njëna për atyre ka qenë dhe krijimi i, si që tonë ata, 10.000 vendeve të reja punës në procesin e ndërtimit të ti termocentrali, edhe pastaj dikun në Mosgavopsha 400 vendeve punës që do t'jen ma afat gjate si punëtor të termocentrali. Tu do t'a themi që kjo është qartë të zini deklarat false, e cila i ngjan shumë deklaratave paralektorale të këtyre partive që i kemi aktualisht në koalicionin qeverisës, pra tash nuk kanë thënë në këtë rast 200.000, nuk kanë thënë 10.000, po 200.000 është të shifra e përgjithshme që e kanë ofruar në vendet punës, sepse s'paj nuk ta kemi parasysh që pusia punëtore në ndërtimin të nëncentrojeve, natyrisht që këpot jetë e specializuar në një mas të madhe për shkak të specifika që i bëhë.
që në kuptanë që një fuqit të tilë të specializua punëtore brenda Kosovës pështirë se montazhesh për një projekt të tilë. Së dyti pastaj, vetë numërin është i egzageruar. Kjo më shumë i gjanë ati 4.000, numërit 4.000 të famshëm për autostradën me Bechtel-Hekan, ku thuaj vazhdimisht që kjo projekt do të punësoj mbi 4.000 qytetarë të Republikës Kosovës, ndërko që asë një moment të ndërtimit e kësaj të autostradën nuk kanë qenë përmbi 1.500 ose 2.000 punëtorë të punësuar në atë projekt. Dhe natyrisht trajtimi punëtorëve në këtë rast, ka qenë jashtëzakonisht i dëmshëm për ata vetë, por edhe për ekonominë në përgjithësi. Streti duhet të përmend që asë një segment i qeverisë kur nuk është kujdesur qoftë të hapë pregatisë apo të filloj kurset pregatitore për punëtorët potencial që do të punësohen në këtë projekt në ndërtimin e këtij termocentrale, që i bie që pjesa e dëmuese e punëtorëve të kualifikuar në këtë rast, pavarësisht sa do të jetë numri i përfundimtar, do të jenë punëtorë që do të vinë nga jashtë Kosovës për të angazhuar në ndërtimin e këtij termocentrale. Si pas disa informacione që i kemi nga ekspertët vendohë, kjo ndryshimi që është bërë kapacitetit të gjenerus, pra prej 1.000 në tender karane 600 MW, dhe pastaj për njëherë është vendosin nga qeveria bashkë me kontrglobat që të ndërtohet një termocentral prej 500 MW kapacitetit gjenerus, dhe kjo të jetë një termocentral një blokësh, kjo naturisht që ndikon drejt përse drejtin në rritjen e mos fleksibilitetit të sistemit, kur njerën për kriterëve dhe kushtëve gati se kryesore të kapacitetet të treja të gjeneruse, ka qenë edhe rritja fleksibilitetit të sistemit, duke e pas parasysh zhvillimet edhe historiku në vonë, përsa i përket furnizimit edhe gjenerimit energjisë elektrike në vend. Kjo, në këtë, nuk është se ka pasur një vlerësim të qëndrueshmërisë në projektet të tilë ose në bloku të tilë për 500 MW nga kosti për sa i përket projektit të qeverisë dhe marrëveshjes së saj me kontrglobat. Ne në programin tonë e kemi parashikuar ndërtimin e kapacitetit të treja në kapital publik dhe pranë Kosovës Bej. Pra që kapacitetit të treja gjeneruse që do të ishin të nevojshme për tregun e Kosovës dhe për ekonominë në përgjithësi, pra fërsisht ato kapacitete do të llogariteshin ose do të bazoheshin në infrastrukturën tashme të gatshme që ekziston pra në termocentralin Kosova Bej, i cili siç mund ta dinë më mirë ekspertët që janë këtu, kur ka qenë ndërtuar me mendimin se do të zgjerohet si kapacitet gjenerus. Pra një pjesë të infrastrukturës për cilë se e ka pasur edhe e ka më të madhë se sa kapacitetit aktuale dhe bloqet aktuale të ndërtuara. Po, natyrisht që një vendimi tjilë, pra për kapacitetet shtesë që do duhet të ndërtoheshin për furnizim me energji elektrike, do duhet domosdoshmërisht kalon të nëpër një seri analizat të hëllëseshme mbi gjitha efektet dhe dobit ekonomike, shoqërore dhe mjedisore që do t'i ketë kapacitetet gjeneruse të energjisë elektrike. Qeveria asë njëherë nuk i ka sqaruar përsa i përket Kosovës Re, se në cilin, saksisht në cilin lokacion do të ndërtohet, sa banorët do duhet të shpërngulëshin nga në ndërtimi i ti termocentrali dhe përshkak ndërtimi të ti termocentrali, e shtoja kësaj pastaj edhe numërin e banorëve që duhet të shpërngulëshin përshkak të hapjes e si përfasjeve treja për eksploatim të fëngjive të kështu me radhë, për cilin qeveria nuk ka dhe asë një përgjigje. Është një prej komunikatave të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, në të cilin citohet fjala e Ministrit Stavideci, dhe cila është një fjali e qudeshme të cilën në punë nuk më arrit me e kuptu dhe i ndenë fundë dhe të realizojnë pas e juve kuptoni, pra thot një pjesë e deklarimin, dhe kjo është në thojza, për thëmë është citati drejt për drejt i Ministrit, projekti nuk parashe kontribut financiar qeveris, presje dhe fondin prej 10 milion euros për zhvillimin e komunitetit, si të i kalon bugjetit komunitare që prejken nga projekti. Pra asë nuk tregon kush dhe ka financiar këtë fond, për qka është këtë fond, nga do të vijë, ku do të përdorë, të kështë mëra. Dhe kjo ta jetë një përshtybje që përsa i përket zhvillimit të komunitetit, shpërgulljes se banorve, kështë mëra, gjitha këto kostët të jashtë që mund t'i ketë projekti ndërtimi i termocentralit të ri, si kostët të bartë nga qeveria Republikës Kosovës. Por nëse kjo është e vërtetë, atëherë 10 milion euro janë jashtëzakonisht pak për ta kryer një punë të tillë. Si duhet. Pra, qeveria Republikës Kosovës në këtë aspekt duket se nuk ka pikë serioziteti e asë një hurije në atë se si do duhet të trajtoj projektin përgjithësi dhe ndikimi që ajtë paket një jetën e qytetare. Po ashtu nuk dihet dhe nuk është të asë njerë nga qeveria se qëfar teknologjie dhe të përdore në këtë projekt, pro cila për teknologjie, përves një shqipe që është dhe në kështu e parafër për thua që efikasiteti kësaj teknologjie dhe tjeti kontrol
37% pra eficiencë në falni, asë të të më kështëm për lojnë e teknologjisë dhe në që fa masë të tjetë kjo e dëmshme për mjedisë në Kosovë, ku dhjetë që një prej aspekteve gotë se kryesore të gjenerimit, se prodhimit dhe nëzisë e trike prej të nëzirë, është aspekti mjedisore dhe të gjithë atë kostët të eksternal dhe që gjuhet në anglisht që e bartë kjo loj e energjisë e tike. Marvesha me kuptimit mes MGE-s dhe Kontrë Global, që është në shkruar në fund të vitit 2015, nuk ka parashkruar kërfar të tyrime në përgjësi, pak të në kështu duke nga deklarimi i ministrë, për nga deklarimi i ministrë, dhe ato që i ka dhëmë për publik, pak të nuk të japim kërfar informate për saj përket këtyre gjereve, dhe këtë marvesha natyrisht nuk kanë bërë asnjëherë publike. Po të mund të përmbyllë me një ravjezim të qëndrimit tonë që ka shqipë saj që është e përgjithsi të sektorit të energetikës, para se t'jam bartë fjallin për fjallin e vetë Nagibit. Pra, s'pare është shumë arsyshë natyrisht dhe e domës dëshme, duke referua kalendarit që kemi përpara, që përsa e përket gjenerimit e energjisë elektrike, nevoja që do t'i kemi në këtë krizë të furnizimit me energji elektrike të cilën po jetoj dhe cilat do të fillohet gjatë viteve në vazhdim, të fillohet me punë në rindërtimin e termocentralit Kosova A. Pra, një projekt i tillë do t'i sillë të shumë më shumë përfitime në afat shkurt, afat mesëm Republikës së Kosovës, se sa kjo projekti për cilin e ka zgjedhë qeveria e Republikës së Kosovës. Kjo natyrisht s'pare do t'na garanton të gjenerimin e nevojshëm të energjisë elektrike në një afat shumë më të shkurt, pra duke filluar nga viti 2018 me shtim të kapaciteteve pastaj për çdo vit krahasuar me atë që e ofron Kontrë Global, ku kapacitetet e para të kemi diku në vitin 2022. Së dyti, kjo do të na lejonte që projektonim dhe vendosnim jo në kushtet të urgjencës, po në kushte më të rehatshme për ndërtimin e kapaciteteve të reja energjetike, varësisht për nevojës që kemi dhe të veçanërisht varësisht për projekcioneve që i bëjmë përsa i përket nevojave që i kemi. Dhe këtu natyrisht që duhet të diskutohen më në vëmendje dhe më mirë të informuar si modeli financiar, pashtu volumi dhe kapaciteti, vendoja, sigurimi i mjeteve për zhvendosje të vendoj popullatës, studimin e mërtil ambiental, si dhe disa shqyrtime të rëndësishme përsa i të kënë fare sektorve tjerë të industrisë që lidhen direkt me kërkesën për energji elektrike. Po ashtu në këtë matrisë përgjithshme do duhet të llogarisnim me detaje edhe përfitimet e interkoneksionit me Shqipërinë, të cilat janë në fazën përfundimtare. Dhe në këtë duhet domosdoshmërisht të kalkulohen edhe përfitimet që do se rritja e kapaciteteve energetike ose energjisë në dispozicion që fitohen nga ullja e humbjeve teknike, shpërdorimit e energjisë elektrike që kemi në kozat madhe aktualisht në treg, pastaj edhe programeve të eficiencës që duhet të japim përparësi dhe të kalkulojmë të gjitha këto parametra në mënyrë që ta kemi një vendim për më afat gjatë përsa e përket sektorit e energjisë dhe ta kemi një kalkulim më qartë të nevojave energjetike për periudhën në të ardhmen për ekonominë e Kosovës. Por pa e pasur këto, marrim sot vendim për shkak se na duhen edhe 500, 600, 700, 800, 1000 megawatt, është vendim i cili nuk i ka informatat e botëshme dhe si i tillë, pra është i destinuar që tjetë vendim i gabueshëm për ekonominë e vendit dhe për shoqërinë në përgjithësi. Në kushtën që jemi, pra në nënkërstime e defekteve serioze në Kosovën A njërën A, në presion në importit të energjisë, presion në favorizimin në pas një arsyetim serios për kompani private, nuk mund të kemi zgjidhje as të serioze, as të shëndrushme, as pavarshme për Kosovë. Pra me këto kushte, ne po veprojmë sikur dikush që do të shes makinën e vjedhur. Makinën e vjedhur e shet shumë shpejt në mënyrë që të heqesh nga dorë. Dhe natyrisht nuk qanë kohë përshmimin, sepse qka do që sotë që e shetat makinën e vjedhur, do të fitosh diçka. Po, të ngjitë që e kemi edhe nuk është makinë e vjedhur, po kjo është një pasuri të cilën do duhet të apërdojmë për të rritur mirëqenjen e qytetarëve. Ta shpoja ka lejë fjallin në Agipit, i cilin do të kërës të si që thash për një skenar të cilin e propozën një vizja dhe mendosje e për mes cilin do të dinim nga situata aktuale e krizës e energetikës dhe nga këto projekte të dëmshme për Kosovë. Një fajnë dhe. Përshëndetje këtë gjithëve. Ne në lëvizë vendosë kemi bërë një analizë në dhëmjet dy projekte cilat në ditë të sotme janë aktuale. Në analizën që është bërë, nuk është pretenduar që kjo është gjithja e vetme edhe përfundimtare për cilën do projekt. Ajo që më shumë do më fokusohemi është alternativat e financimit,
si dhe të përparësi që një projekt eventualisht i ka ndaj nda tjetërit. Sigur që mund të shihni, dhe më thonë në prezentimin këtu, kapaciteti gjeneruar i Kosovës së Re për shpanjikuar të jetë 500 MW. Një blok për 500 MW, për të isa në rindërtimin e Kosovës së Re, parashitë që të bëhet rindërtimin i 4 blokeve, një blok për 125 dhe 3 blokeve për 230 MW. Kjo me njëherë e tregon atë që përparësia Kosovës së Re është në fleksibilitetin e blokeve. Kosta e përgjithshme për Kosovën e Re është paraparë si pas deklaratave që i ka bërë qeveria, duhet të jetë dikur rreth 1.04 miliard euro, dhe kjo kur krahasohet me 500 MW kapacitet, del që qmimi për MW llogaritë të jetë dikur rreth 2.08 milion euro. Për derisa të Kosova A në projektin e rindërtimit të Kosovës A, është paraparë që kosta e përgjithshme të jetë dikur rreth 902 milion euro, dhe qimi për megawatt do tjetë dikur rreth 1.095 milion euro. Fillimi operimit e Kosovës Re, nëse vazhdohet me dinamiken që deri me tani është publikuar, parashihet që të ndodhë në vitin 2021 apo 2022, edhe pse mund tjetë edhe ma gjatë si po shkojmë punë. Përderisa në opcione rindërtimit e Kosova A, bloku A2 fillon të prodhoj në vitin 2018, kështu që në kuptim të urgjencës sa i përket mungesë e energjisë elektrike, e adreson shumë më mirë çështjen e mungesë e energjisë në vend. Të investimi në këto projekte, të termocentrali Kosova Re parashihet si mas marveshës që ka publikuar qeveria, që do tjetë 30% e ekuitet nga kontu globali dhe 70% do tjetë kredit komercial. Normalisht që kjo kredit komercial e bartë në kosto prej 5-8% të interesit, po ashtu këj 30% e kujtet, si mas marveshës e publikuar, do të ketë një non të këthimi prej 21.5%. Për derisa në opcionin e rindërtimit të Kosovës së Re, ku shteti supozohet parashihet që të jetë një investitor, 50% të fondeve do të siguron nga bonot të thesarit, për derisa pjesa tjetër do tjetë kredit të buta nga investicionit të ndryshme ndërkontare financiare dhe cilat parashit të abartin një kostot të financimit prej 2-3% ku normalisht garantuës për këto kredit do tjetë qeveria e Kosovës. Ajo që vlen të theksot është edhe që ndoshta është impaktin mëj madhë është impaktin që efekti në tarifa. Normalisht që gjithë kjo kosto e ndërtimit këti termocentralit Kosova Re, eventualisht do të paguat në tarifat e energjit cilat ne do t'i paguajnë si konsumatorë. Dhe normalisht kjo kosto ma e madhe, në kuptonë edhe rritjen shumë fishmë të madhe të tarifat të energjit elektrike në tavërmën. Për derisa në alternativën e rindërtimit e termocentralit Kosova A, ndikimi do t'jetë ose minimal, ose edhe pa ndikimi nëse për shambull shteti vendosë që norma aksimit të jetë 0. Po ashtu duhet të përmenim se gjatë kohës këtu, kur do të shfaqet mungesa për energji për shkatë të zgjatit së ndërtimit të blokut të termocentralit Kosova Re, atëherë diku logaritet që në orët e pikut mungesa energjisë do tjetë diku rrët 1.200 MW orë. Nëse kjo kalkulohet, bine disa parashtime shkojnë që kjo do tjetë deri në 600.000 MW orë për vit. Mund të meni me menë se sa do tjetë kosto e importit energjisë nëse kjo ndodhë. Në vërdim, e keni edhe një pasqyrim të efektet e tjera pozitive që parashien të rezultojnë si rezultati i ndërtimit e Kosovës së Re. Do thotë, ndikimin në tarifet e energjisë do tjetë shumë i ulët për arsyet e horizontit më të gjatë të investimit, krasuar me misorin privat i cilin brenda 5 vite kërkon këthimin e investimit të ti, po ashtu edhe kostoja e kredive që do t'i merë shteti do t'jen shumë të ulta se sa kostot që do t'i merë kredi një investitor privat. E përmenem që fleksibiliteti i bloqeve gjeneruese të Kosovës së Re është shumë një mirë se sa i një bloku prej 500 MW të Kosovës së Re. Kjo më poshtë e kemi po ashtu edhe atë që përmenim se importin masiv do tjetë në periodën 2008-2021
deri në përfundimin e Kosovës re. E normalisht që në ndërtimin e Kosovës sa, kjo në kupton një kursim e ndonë të fondeve për import e energjisë. Ndërtimi në Kosovë sa parashit të bot duke i përbush të gjithë standardet ambientale të UE. Kështu që nuk është që do tjetë në dojnë problematik në kuptim që Kosova e rej përbush standardet për dhe ishte Kosova jo. Po e në këtë kuptim, dyja do të kenë njëtin efekt. Shumica për juve e dini që një shumë prej 45 milion euro ka qenë ndarë nga bashkia evropiane për dekomisionimin e Kosovës A. Normalisht që këto mjete me një negocim të mirë mund të rinventohen me financimin e termocentralit të ri, duke thonë që duke marë parasysh që qeveria pasaj do të merë përsi për dekomisionimin e Kosovës A pas përfundimit e gjatësisë të ti. Përveç tjera, që normalisht për këtë mund përdoren edhe fondet e IPAS për ndërtimin e termocentralit, kemi normalisht fondet nga burimet vetanake në Kosovë, si fondet e trustit, fondet privatizimit, më marrë nga sektori bankar, normalisht jo mund bëhet përmes bonave qeveritare, apo edhe bonave korporative. Në këtë kombinim, po ashtu është dhe financimi, kombinimi i financimit dhe donacioneve, si dhe kredimit buta, afat gjata nga Bersh, Banka Gjermane për Zhvillim, Banka Evropiane Investive, Banka Botërore, apo edhe ndonjë institucion tjetër financiar ndërkombëtar. Në versionin e brindëtimit të Kosovës sa, e din që bloku A1 nuk do të jetë bloku i cili do të rindërtohet, mirë po normalisht në këtë alternativ po ashtu është parapat që këtë blok të konvertohet në fabrikën për prodhimin e bloqe nga hiri, që po ashtu do të adreson problemin e hirit të akumuluar, edhe normalisht do të arritë edhe punësimin në edhe normalisht që Kosova ka punëtor sot cilit supozohet që do të vazhdojnë të punojnë po me të njëjtin termocentral. Këtu në vazhdim në slajdin tjetër e keni një lloj projeksioni edhe planifikimi që është bërë për kërkesat dhe financimit të Kosovës A si dhe modelet e mundshme të financimit të këtij projekti. Dohet, si për që e dim shumica, dohet Kosova i ka 5 bloqe, A1, A2, A3, A4 dhe A5. Bloku A1 është jashtë përdorimi që sa kohë dhe nuk ka fare kapacitet prodhues. Përderisa bloku A2 ka 125, A3 është 230, A4 është po ashtu 230 dhe A5 që gjithsej bën 850 MW kapacitet energjie elektrike. Për blokun A1 dhe për mbyllin e tisi dhe ndërtimin e uzinës e bloqeve autoklave është para pa që kjo dhe bëhet brenda një viti, do të viti 2016 me supozimin që kjo fillon më njëherë, edhe do të një kosto për logaritur që rrët 10 milion e shumë e fondeve që kërkohet për ndërtimin e kësaj fabrike. Me njëherë do të fillon në vitin 2016, po ashtu edhe fillimin ndërtimin të blokut A2, dhe atëherë normalisht që gjysma njete kërkohen që të filloj projekti ndërtimin të termocentralit. Dhe në mënyrë suksesive, gjdo vit, do brenda 2 vite përfundon një blok, dhe gjatë përfundimit e blokut e parë fillon ndërtimi i blokut e dytë, që që në total, shumë totale e fondeve të kërkuara për projektin e rindërtimit të Kosovës sa, logaritet e jetë 902 milion, dhe brenda viteve i kemi dhe që në vitin 2016 kërkesa për fonde është 78 milion, në vitin 2017 194, dhe 2018, 2019, 2020 nga mërtet në 2018 e 2019 ka 252 milion dhe në vitin e fundit 2020 126 milion. Pas që tani veqe kemi një loj projekcionit të nevoja për financim, ne kemi dërduar dy modele të financimit të këtyre kërkesave. Dhe në variantin e parë, po në modelin e parë, kemi para pa që shtetit do tjetë investori i drejt për drejt dhe do të merë pjesë total në këtë projekt me të hyra bugjetore në mënyrë suksesive nga vitin 2016 dhe në vitin 2020 në shumë prej 156 milion. Do të 156 milion pritit të ndahën prej bugjetit e Kosovës për financimin e këti projekti, normalisht në mënyrë suksesive duke filluar nga 5 milion e fillim,
10 milionë e vitin e 2, 15, 30, 60, 60, 60, 60, 60, 56. Po ashtu, është planifikuar të emitohen bonën thesarit, që do tjetë një normalisht financim nga burimet brendshme në Kosovë, nga sektori financiar, së mos, dhe shuma totale e emitimit të këtyre bonove do tjetë 305 milion euro, me çdo vit nga 45, 50, 50 në vitin e 3, 100 në vitin e 4 dhe 60 në vitin e fundit, dhe kjo përbën gjysmën shumë prej 460 milionit të cilat janë burimet e financuar nga shteti, përderisa pjesa e tjetër prej 440 milion është paraparë që tjetë borxhi jashtëm i garantuar nga shteti, por që do tjetë i marrë nga institucionet ndërkombëtare financiare si IBRD-ja, KfW-ja dhe Banka Evropiane Investime. Do të gjithsejt në këtë model 305 milion është formarja shtetit dhe 404 milion është garancia që shteti jep për kredite marrë nga institucionet financiare. Modeli dytë, i cili është një variant tjetër, mund tjetë ku drejt për drejt kompania e cila themelohet nga shteti, do tjetë ajo e cila do të financoj projektin duke emituar bono korporative të garantuar nga shteti prapë, por po ashtu do tjetë huamare si drejt për drejt në institucione financiare, po prapë shteti po është garantuar. Edhe një komponent që është rabat që në vitin e 4 të projektit, supozohet që në ndërkohë bloqët që kanë përfunduar dhe që janë duke gjenëruar energji, supozohet që do të kenë edhe fitim i cili mund të përdore si reinvestim në këtë projekt. Pra shuma totale do tjetë 866 milion që do tjetë garancia e shtetit në këtë rast. Pra këto janë dy modelet e mundshme që ne kemi paraparë një për këtë projekt. Tash, mund të hapim diskutimin, lidhe për këto tema që diskutojmë dhe me tani. Ndërsa një pyetje edhe me njerë pas asaj, trajtoj këtë temën e importit, pra edhe njerë për qartësim, e fat një numër të megawatt orëve që duhet importuar, vesë edhe njerë se kështë mujtë me ma të regu sa është kjo edhe nëse shkoj me, dhe më thonë 1200 MWh në orët e pikut, mendoj që këtu të qëndron edhe një loj momentit që paka shumë është njën anash për 15-16 vitet e fundit, e që është i rëndësishëm të trajtuot, pra ideja e importit energjis kur si resurs ke rezervuarin më të madhë të lignitit, apo rezervuarin dytë më të madhë të lignitit në Evropë, dhe pesti më të madhë në botë, menoj në këtë konceptin e kostës oportunë është kogja e theksume. Pra po përfundojmë 15-16 vite, pas lukte me një rezervuar të njëtit të dytit më të madhin botë dhe me projekt për kontur global po flasë këtu, i cili në asjel në situatë që mund kemi munges dhe në 1200 MW orë në orë të pikut e që është komplet import, e që nëse kjo dekonstruktohet prej ka vije kjo import, gjithashtu në është përfaq edhe një moment besoj tjetër interesant. Pra si duket, përvec se po e privatizojmë këtë idejnë e një elementi kogja transition që garantën sovranitet ekonomik, gjithashtu edhe po e bartin këtë sovranitet të importus të energjis apo të trektar të energjis, e këta trektar të energjis gjithësese janë të profiti, nuk janë të zhvillimi. Kështu që mendoj që duhet të thënë tërëq, duhet të thënë thjesht, në anglisht e thënë double whammy, apo godike dyfisht, e para kosto e dhe qmimi me cilin po futët Ministria Zhvillimit Ekonomik dhe Qeveria në ndërtimin e kapaciteteve treja, dhe dyta, një ngajtja e tregu importit e energjisë. Në detajet e importuzve matë maj nuk i di, po kjo është sigurisht e letë më u kuptu, pra kush janë importuës matë majtë të energjisë, kush e bën këtë drejtinë e energjisë në Republikën e Kosovës për 15 vitet e fundit, dhe është fare letë kuptuat edhe interesi për të mzhagit, shty, menjanu dhe mos shfrytzu kapacitetet ekonomiket apo kapacitetet
resurset ekonomike që i ka Republika Kosovës dhe zhvillimi i një, si me thonë, sistemit pavarur energetik. Në frymë me këtë, ose në via me këtë, dhe pse këtu nuk është përmendur, është edhe rjeti me Shqipërinë, i cili gjithashtu është zhavit për një kohë gjatë, është fillu, është zhavit, pra po përfundojmë të një diskutim fare i thjeshtë. Një vend i cili ka këtë potencial për zhvillim të sektorit energetik, vendos, kjo qeveri, vendos që mos shfrytëzoj këtë mënyrë, si me thonë, më të mirat mundshme për vendin, të bazohet përsëri në momente kohore deri në përfundim dhe nëse përfundon ky projekt i kontrglobalit në import, dhe mendoj që këtu i kemi, si me thonë, dy momente që duhet të shpërfaqim gjithsesi. Një pikë 1200 megawatt orë në orë të pikut është kogja pare. Kogja trek. Parat që dalin prej ekonomisë tonë në një ekonomi tjetër kujtë, për një resurs për cilin ne jemi dytit në Evropë. Edhe kjo normalisht që në tema ekonomik përkthehet në edhe në, si me thonë, në kalkulime GDP-së, në kalkulime potencialitetit, edhe në shumë kalkulime tjera, e gjithsesi edhe në mos mundësin tonë të shfrytëzojmë edhe kapacitetet financuese që i kemi. Nëse e shiqim, nëse e shohim modelin që e kanë ndërtu në ekipi me ekip, do me thonë, e shohim që të hyrat, do me thonë, një projekt si në rindërtimi Kosovës sa mund të bëhet komplet me një financim i cili tashmë është mund gjenerohet, pra. I kemi 50% bonat të esarit edhe 50% kredit buta me një shpërndarje cila mund bëhet. Nuk e di të ndështa e din se di me mimon, po se di sa është kostoja vjetore për ndërtimin autobanit, sa i nëzirën për bugjetit në vjet, ndërtimin autostratës, më do për 150 milion, no? Do më do 150 milion vjet, paguim prej vitit 2007, vjet për vjet, për me ndërtu 100 km autoud, e cila prapë edhe në aspekti ekonomik është më shumë mirë mbajtis, sa që është zhvillim me industri e njëta për nëndodhë me energji. Pra, logika është e thjeshtë, logika mirë mbajt tregun e qëtër kujtë, zhagit industri vendore, me ide thjeshtë që mirë mbajmë të gjarë importuës, që ofshë në atat të prodhimit ushqimor, që ofshë të atat të energjit, ku kemi resursin e dytë. Mendoj që alternativa është e qarë, dhe është thjesht, ajo që e ka kostën më të vogël, benefitet më të maja dhe shfrytëzon resurset tona ekonomike. Dhe në këtë diskutim, shpërfaqet vetëm, kundër vetëm ajo i cili është të tyxharlëk. Më falin që po shprejmë kështë. Po të tregtia dhe të profiti i pastër i atyre që nuk janë për rindërtim dhe rrimë këmbi industrialit t'i venë. Nuk e shasë gjatë shumë, në kësha falenderua dhe t'i nga vjetët ekipën kërdo që ka përnu në ndërtimin e modelit, mendoj që është një prej momenteve në cilat duhet me shpërfaqë këtë marrëveshje. Unë jam di me prejarën për industri, kështu, me prejarën në aspektin profesional për industrisë financiare dhe kjo këthe norma e brendshme e klimit prej 21.5% në ekuitet, po më të nërënsh, si dhe mos me faktin ku ata hinë me 30% e tjera të jenë prap financim, kjo po më të nërënsh, sepse asë nuk kësha mujt me e projektu si do të duke të kjo të shmim. Pra ma shumë e dim sa këto duhet nga mjë dhonë këtyre që po i ndërtojnë 500 MW. Heq, besoj nuk e dim se si do përfundoj ke marveshë në fund, kur në pikë të lëstare ka 21.5% këtimin e kujtet, normën e mrençme. Besoj që është gjovesh për neve këtu që jemi të pesë, po për kejtë vendin duhet të qenë të meruse një loj marveshës falimentës. Aja kemi të bo me vëdije, apo fa vëdije, nuk e ka bo popullit e këtu. Po e kanë bërë qeverit këtë punë. Edhe në vazhdimësi qeverit e kanë bërë dhe i sot këtë situatë. Nuk kështë fishë zërë me e kuptue qysh shteti Kosovës kishë mund me grupi energjie. Edhe kishë mund në qenë faktor stabilitetit tregut të Evropës ju blindore, për cilën është koni interesum shumë kush në Evropës. Në gjithmoni kemi dy Evropa, dy Amerika, dy pari kemi. Në barët me konë punojnë edhe me konë bashkëpunojnë. Jo i në parti politike, unë jam biznes. Edhe përndirë që nuk di që ka ma transishme tash se sa kjo punë dhe sa e mërgjende. Shtu ku nuk konë të ukallë dishka dhe si zjarë fiksat me brahu, me nalë këtë proces ka që dhemëshëm. Shumë e rëndë është. Dhe këm pas aktivitet shumë. Unë du me kalëzusit,
nëse ju jeni bazuar pak, po unë e di që është edhe ide gjermanëve, kjo e ndërtimit, sepse ata një kompani me 28 miliard qarkullim vjetor ka afrua këtë mundësi. 14 buxhetet e shtetit të Kosovës. Unë për ju thëmë këtu shumë ju edhe prezent jëmë punë ku janë fy. Pa marë pra syshë që s'ka ragu, janë fy ku i ki konceptin financiarti. Cilja është koncepti financiarti? Unë pak ma e kom zvërtyja në variantin ma, si një ju halat qeveri, por për qeverin e kom zvërtyja pak të dhe figurativ, një ki malo, se të një prezentacija, për cilin e ki ku me figura. Gjyra kjo që energjisë është cilin e pagujmë na, e vlejmë, edhe në cilin fitojnë mas shumë të tregtarët e energjisë, edhe tregtarët e energjisë duhet me di kush janë. Vdi që ka ma letë se me t'i falë 60 milion euro për me t'arëzu shkinë tonë dhe me t'arëzu vetën me qëralë dhe me t'furizu ty me energji. Unë e gjemë të i malit zinë një takim biznesit lidhën me energji, besoni me një randë që nga më thonë, ju se meritoni qatë thëngjëllë që e kini. Qysh ka zgatë kur gjosë kini marru? Edhe s'ma ka thonë misështë, s'ma ka thonë vese e me një rancë dhe me fyrje. Unë e menoj që jemi të sabotue ekonominë e Kosovës pikrish në energjirë. Në thomë gjithë mund, energjirë është motor i zhvillimit ekonomikë. Ska shteti mundësi mund njësë ekonomikisht. Nëse nuk stabilizohet energjia për cilin ne kemi në dorë, edhe është fuqia jona. Që tu e kemi forcen për cilin mas pak ti të punu, po jemi të punu edhe negativën të. Analizën që e pava, që prapë që është pas të më pasë të rrëmë i dhe i dikur, që do është të investu punë ma shumë, me mërë e të përkyrën në variantin pak ma praktik, cilë e është në orë më e këthinë. Të kontë global, nuk e më të më shumë, nuk e di edhe që e di që 4-10 duke një pagu kanalët e në gavatin, e në Hungarijë është 65 euro qmimi, tash cila është oferta, cila është kitimi, edhe familjet e veta, a vjenjë të shtrajt për veti, së kur për neve, qeveria, a e ponë qëtë politikë për familjet vetë. Qëta është me danë pazarë, e bejnë ma lirë i qyë edhe me më ushtim pazarë për familjet vetë. Pra, në nëmën popullit, gjithë shka e danë, gjithë shka e danë, qëta është nëse kini një furnizim për qeverin, institucionet, nëse për në treg ushton që kjo, 5 euro aty e kje, bartja, afro, shkone merë dhe qëtë një 50 pozicionet dhe 12. Dhe nësë aty duke të jetë dhe shmi me shurbit, një rast maj një për me ullë shmimin, të nga ushton shumë shtrajt. Qëka të që, pokulli nuk është të levizë sa e ka e kuptu për një. Për një shmi kuptu e ka kuptu, besimin e ka hu. Unë të shpikëtëm të sajna termocentrali rindërtimi Kosovës A. Figurativisht të regon që kjo e marrën vetë vetën, një s'ka një vojtë parë. Këto mund me vjesë kur qytetarën që i ka mund një vjekëtësi. Unë nuk di a ka pas qytetarën Kosovë që s'ka mund një vjekëtësi. Me të adhonë këtësin bashkë në 6 milion euro në rapë. Cila ko ka kondash në kumë pasë një atë një vjetë të vjetë? Po thujë në gjajshë në shkjo. Përveç se e kjeqe a kësaj është ka ndorë qeveria. Asë në problem tjetës, nuk ka biznes si su e marën kjeqe. Se kjo e këthën dhe vetën gjatë një ndërtimi. 65 euro megavatë që gjehet, e shumë zonë me pohë që ka dhërë, kapacitetet që ka, matematikë matë kjeqe nuk ka, po përmdo të matematikë që së bohë, hishë masë. Fatë kjeqe është një gjerë që të nuk i përmikë të pohë të kohë dhe herën të një. Nuk ka gjoma thjeshtë se sa me rënupi energji dhe me zhvillu energji. Pse kish mund? Gjyra ka atët është infrastrukturë egzistuese për cilën njën dhe dhe shumë parën. Me gjithë se rëbohë shumë kozmetikë se së të ju menohë se pacienti ka me dhe qitë tja shfarë barit dush, edhe për shalën i kam nevojë investime atje kozmetike, i kam shtjel do gypa, i kam shkru që përmi shti tri, jau qiti mrazi me din ato që s'ka kush folë për të tash, po me të mpanin, bjem, rrim, nasa në marru gati i gjysë të në centralit. Gjyra kush është njetët e këthinit gjatë rindërtimit.
Unë e kom logaritë për termocentralin Kosovare, vetë një punësumë. Vështë i kom shumë zume megavatë, në kanë doa 16.000. Po, vëtë një punësumë, për 7 vjetë, i pjeshim njëmë 336 milion euro, vështë për krapune, palo kota, palo një shka tjetër që ka pas aty. Dhe më thonë, zdi pëse për në nënshmojnë, ka shumë edhe apidin që dikush dhe në këtë dalë një shka. Apo vetë ata e mësumës me mëndu që kërkush kur gjënë të. Edhe të ju hetë që shto dhe për qëta e kanë mirë, sepse jemi të nëjtë. Në rikom dhe informatat e aspektin ekologjik që kompania në bashkë me ambasadën është kjo në zyre të ministrisë. Dhe i sa dytyrua tash ishë ambasadorë, sigurisht mund një bune e shafa tia tje. Po dytyru mi thona, më sini Kosovaj kemi në ligjit, apo në Gjermanina e kemi po e ligjit e Romës. I kanë fyje, po të thomë drejnë e di intimisht që e kanë fyje, edhe kompanin, edhe shtetin Gjermanë. Se për këto ka folje dhe mërke, ne e di, se të thonë të jërë, që i kësha lukë, fort një gëvonë, më samojnë problemin një gjithë e këmë shkru, po në shkru në për ditë për këtë problem, se në ryshë i s'poshohën e në aktivitet tjetër më të një se sa me. Ka thonë një person, ka thonë mos hajtë të më bërë në punë, po shko të medje. Se nga të kemë gjëndorë dhe visë ka të kitë që atë jenë në punë, të dhe ka qenë për gjithë si kërësor, për punë në qepë. Më mësoj ke mu ku më shku. Andaj medja të isha gjithë shumë, për ditëve me ka pak për dhemi, se ona vetëm dhe për ditë për isha. Cila kështin në aktivitetin e kësaj, atër une nuk po e mojë fjallin marë qatë shumë, vështë për du me thonë se sa do si zgjohë, kjo agonim, kjo është, unë e këmë thonë edhe në medja tjera, në televizion e këmë thonë se këtu ndikimi është i lobi i tretarve edhe ato sërë. Ata e kanë dorë energji në Kosovë, ata kanë me sabotuar dhe kanë me naqunë në situatën me zvarit, se kontrë global nuk është investim edhe nuk ka mu bumë sabër dhe vizë. Përveç se ka me bumë një gjatësi agonisë, për mësë mujna me marru energjinë dhe për me bumë sa ma pak, sa ma vuhën me dalë nga për i kësaj situatën. Nuk ka të tërë, asë kjo analizji është shumë e kjo. Unë nuk di ku do me varë, kontër global, kur sot tash po shkojmë t'i këqyrë, t'i gjëmë pare. E ka thonë, media e ka thonë, tash do t'i interesohë, t'i gjëmë njëtë të mazinë në shkrumë, me të morandumë. E tjetë kjo një mësim për ju partin politike, që të mos në ndodhë neve bizneseve, ma volë me pritu si gjëmë. Varë zoti e ndryshon situata politike, e jenë një kohë, tjetër se kjo në ka bu barë dhe rëmë. Jemi të e vujtë keshë. Unë e si biznes e kuptoj shumë mirë, sepse nuk kom asë një grimë shpresë për asë një punë në Kosovë që mundët me ndim e marë dhe punë. A, dhe ato e kom hupë edhe me letë atë i punë që të dhe për medre. Nuk ka shantë, mos e mu hakë merë mu si biznes, aj që jo ka e bo këtë kënë ka shkeqë. Kjo do të në konë të të Spoj me zonë që kom argument, mirë po që kjo në gullfati, e që t'i veni është sepse në ngopën 4-5 vetë në këtë datë. Edhe kanë kryu biznes Kosovën për 4-5 vetë, edhe që shtu, me që të zvarritje, me që të zhagitje, bëllu i denë për familjet e tynë edhe për pronat e tynë që mund bështu. Ama që kjoj popu, nuk mund në hecë kur. Ju të ndërë dhe kërkoj pali në sërë dhe gjatë. Ona veç, gjesht të spari me shprej, do më thonë një do më ndjenin që është lenë shumë i mirë, që dikush e ka marrë mundin, që të qesën letër një ide shumë të mirë për ndërtimin e rindërtimin e termocentralit Kosova A me mjetë e veta nake, edhe si pas të në numrave për duket shumë mirë. Unë e kom ndoshta vetëm një vrejtje, sepse në këtë shifrën 902 milion nuk përfiguran, së për e guptojnë, edhe norma interesit për 2 ose 3% së është para po, kështu që kjo shifër me sigur i rritët edhe në tukë. Në fakt, qëka deshta, përveç këtë, dhe më thonë, njëmi të mirë për idejnë e termocentralit, të rinësimit të rinësimit, da që deshta me ngritësi që është jetë, është sa jenë mundësit që me marveshja e mirë kuptimit që është nështuar mes të Ministrisë Zhvillimit Ekonomik edhe Kontrull Global, që kjo marveshja të në këthejët në një loj aksosi në të armën, nëse, dhe më thonë, shkutët kjo marveshje apo nuk shkon deri në fund.
Do të thonë nuk po e zgjas më shumë se kaq, kështu që faleminderit shumë. Ne që 6 vite jemi të folë për një sekuencë, që sa vite ju kërkojmë qeverisë Kosovës që me tregu se në fakt sa është realisht kërkesa për konsum, sa është konsumi energjisë, edhe në fakt të paraqitë gjithashtu edhe një plan ose një strategji zhvillimore se ku jemi ka dojmë me shku, cilë sektor pëdojmë ne me i zhvillu edhe sa ka me qenë konsumi energjisë prej atë në sektorve dhe i nëzë vetë. Në mjërë që të botë dhe planifikime më ndejë se është ma mirë një rindërtim, është ma mirë një ndërtimi një termocentrali, në dimu përmend që ka qenë kërkesa 2100, 1200, më ndejë me rane 600, edhe pa asë një spjegim, në fond pas një takimi kontur global me qeverinë e Kosovës, me rane një 500 MW. Pse? Qysh? A është bo një analizë, në fakt? Qysh është e mundën që për vitet të tëna u përmend që do tjetë një termocentral me 2 bloqe, prej 300 MW, e ta shpobim në 1500. Në fakt, nuk po ka një analizë se sa është konsumi i vërtet. U përmend këtu që po, do përthën 1200 MW koha e pikut. Po pse kemi na këtë gjendje? Pse është 1200 në kohën e pikut, kërë po e shohin që gjatë verës, konsumi në energjisë, po e kemi vetëm 600. Kjo është pikrisht për shkak atyre të masave të eficiencës që nuk i kemi të implementume, edhe për shkak se na nuk e përdorim energjin, na e keq përdorim energjin. Edhe të qenë një vend ka që i varfën me përdorë energjin elektrike për me ungro, është praktik që asë në Suedi nuk ndodhë. Edhe shumë e shtrejt, edhe që nuk ish desh në jemë ndërtu termocentrale për me vazhdu me ungro me energji elektrike. Prej Bankës Botërore kemi pas asi deklarata që nuk mundemi milion kosovart me vdek nga të ftohtit. Në fakt, nëse shkojmë e këtë logjik, atëherë projekti si Kosova A, si Kosova C, janë s'pëna nevojitën, ato mjete ishdesht me u aloku për me bo projekte të kogenerimit, hala ma shumë, me rritë rjetin, ndoshta misanu këto rjedhje që i kemi në sistem, përshkak se 37% energjisë që humbet, na po e pagujmë si qytetarë, e ato mjete ma mirë ishë ndesht me shku misanu ato rjedhje, sësa me thitë ma shumë, sësa me qitë energji në rjetë ma tepër, përshkak se ajo nuk është gjidhja. Kështu që, mas pari do të me mu bo një vedesime dhe me gjithë mënyra ose me financu projekte të cilat e ullin konsumin e energjisë, e më pas edhe të bëjmë këtë analizën se sa në dëvërtet kemi nevoj për energji, edhe më ndajtë vazhdohet me projekte. Kosova e Re është problem në vete që në fakt, me këtë gjendje që ka arrit, shumë pëdojnë që pëdojnë me mbyllë një kapitull të cilin e ka një hapë shumë për para një që me një mjërë me rejë gjokë që me thonë që arritëm një investim që në fakt nuk është investim i huj përshkak sa jo për i faturohet qytetari. Qytetari ndër vite për pagun për atër më centrali të një pëndërdohet, për dhe i sa Kosova A, më starojmë që e kemi detyrimin dhe i bashkimit e vërkjan që me dekomisionu dheri në vitin 2017, mirë po është edhe mundësia se rindërtimi dhe të ndrohet të tana, kështu që edhe teknologjia cila përdoret me dojë mos edhe ajo duhet me umbikqyrë dhe me qenë me standardet best available teknologjia, teknik, cila dojtë që përdoret, kështu që me dojë mos kër i shohim kështu si krahasime, po përëndësia është ma mirë me qenë e shtetit, e popullet në fakt, se sa e një kompanije, përshka se po i shohim pasoja që po i pagujmë me distribucionin. Kështu që nuk është zgjidhje që me bo të njëtë nga bim edhe me termocentralin. Kështu që për Kosovën e Re, unë mendoj që do të me qenë një projekt i vdekon, nëse jo i vdekon, atër ishtë deshë me fillu prej zavës, përshkak se kjo mënyrë që është bo ndryshimi edhe studimet të cilat janë bo për te janë outdated, ju ka dojt koha, ju ka dojt firma me një mirë, përshkak se të dhenat të cilat janë bo për para ta zhveçanë me ndrimin e kapacitetit. E për më tepër që është një kompani e preferume që kjo si
me ligjet Kosovës nuk lejohet për momentin, edhe për më tepër ndoshta kishme pas kompani tjera të cilat me këto kushte, të cilat po i ofron qeveria Kosovës Control Global, ndoshta kishme pas kompani tjera të cilat kishin marrë me ligjmim edhe me kushte shumë të favorshme për Kosovën. Kështu që gjithë këto gjana janë një zinxhir problemesh, nuk isha smuj me pa unë këta vetëm si a Kosova e re, a Kosova a, pa i analizu edhe këto probleme tjera të cilat i ceka e që janë te për të mdo, që detyrimisht e dojnë një strategji të energjisë prej fillimit, se për momentin ne si Kosovë nuk kemi strategji të energjisë. Ajo strategjia cila ka qenë i vitin e 2018 është desh me u rishiku, është rishiku, është bo një draft i cili qka dhe është vetë strategji nuk është. Kështu që prapë për është problemin shumë a rëndësorë se sa a Kosova re, a Kosova a. Falinderit. Falinderit. Vetëm një komend shkurt. Si mas planifikimit edhe Kosova B eventualisht duhet të ndryshë. Kapaciteti sot Kosova B prodhon është diku rreth 400 MW. Kështu që edhe në ndërtimin e Kosovës sa do të edhe me procesin mbylljes Kosovës B eventualisht ne prapë do të vinë në ngushticën energjetike. Kështu që unë nuk mendoj që do të janë përjashtuese këto dy vjet. Tani zonja Berisha. Unë do të qasem diskutimit me një këndvështrim tjetër, nga këndvështrimi human, dhe se si afektohen qytetarët nga gjithëto ndryshime, nga gjithëto mase, nga gjithëto politika, dhe t'i definoja as pak vizionare. Nëse Pësari e përmendin në sifër më herët, kur tha që ju jeni drejtu në Ministri Shpëllimit Ekonomik për të marrë informacione më tepër të shvendosjes, çështjes së shvendosjes së qytetarëve në Obilicë. Dhe nuk keni marrë përgjigjen. Dhe dyshoj që do të merrni një herë përgjigjen në një statistikë, asë në ajo ministri, asë në ministri e planifikimit hapsinor, e mjedisit e planifikimit hapsinor, asë në komune e Obilicit. Do t'i shdash vetë një telefon kositit dhe ju këshim informu për Shqipra. Spari, konsiderohet që në bastë të organizatat që rënë në përfajsoj, për unë për inisiativa qytetare, ka përpryse 3 vjetë në kuadrë të kositit që punon në ngusht me komunitetin Obilic. Me gjitha ta njerës që janë shvendosë dushën qysh për 2004-ës, me qëllim hapjen e rrugës për mije të reja në kuadrit të termocentralit Kosova-C. Pra qysh në 2004 dhe deri në të ditë që po prasëm sot, ata njerës që janë zhvendosur dhe që në pas të studimeve pretendohet dhe mendohet që janë vetë diku 7.000 qytetarë, atyre nuk i është bërë zgjidhje. Shumica atyre jetojnë me qera, cilat në bastë të një parë kontrate mjaftë modeste me që në një ministrin e mjedisit të shqyrimit kapsinoar, përshdashën ministria dhe qeveria këtu pankuj të në qëtarve dhe në 2014 që eran edhe ato shultët. Këto marveshët cita janë pesullu të shmu sepse kanë baru. Njerës të qëtarët janë të pasgjidhur, halët e tërët në problemi i strehimit, i punësimit që ka që një ndër premtimet ma të fëqishme në këtë kontrat nuk është realizu. Arsyeja pse po e përmend zhvendosjen është sepse në 2006 qeveria e Kosovës e ka ftuar Bankën Botërore për ekspertizën e saj në mënyrë që të ndihmojë qeverinë për të hartuar një plan, një dokument të zhvendosjes së këtyre banorëve kundrejt atyre procedurave operacionale të brendshme të bankës. Gjë që dhe Banka Botërore ka dështuar me këtë proces më vonë me zhvendosjen e njerëzve dhe këta njerëz prapë si thosh në një farë mënyrë janë rrupe. Kosivi ka mbrit që brenda këtyre viteve të sjellë në Kosovë për 2-3 seanca investiguese panelin inspektues të Bankës Botërore për të pasë se sa e përfshime ka qenë banka në të procedura dhe sa janë shkelë drejtat e njeriu. Edhe ata vetë kanë deklaruar që i gjithë këtë proces është një katrahur e madhe me këta njerëz. Dhe çka desha me theksu që është shumë e rëndësishme, konsiderohen që projekte të tilla madhore si Kosova në të njëjtën Kosovës së re, konsiderohet që janë projekte zhvillimore, infrastrukture zhvillimore që do të sigurojnë energji elektrike në vend, por njëkohësisht do të sjellin dhe zhvillim për gjithë atë komunën ku njerëzit do të zhvendosen. Çka ka ndodhur në realitet është asnjëra nga të dyja, por për pjesën për afektimin apo influencimin tek jeta e banorëve, kjo ka shtu duke u përfaqësuar. Pra në këtë rast
studimet, rrugtimet dhe puna jo në teren vlerëson që i gjithë këtë proces për 2004 deri tani është një dështim i jashtëzakonshëm, qoftë i qeverisë Kosovës, qoftë i institucioneve ndërkombëtare në 2004 i UNIKU, sepse kanë qenë ata që kanë zgjedhur me dhunë me polici njerëzit në banesat, qoftë i bandës botërore në këtë rast që kanë ndihmuar me mjete financiare për hartimin e këtij dokumenti kuadri politik i thonë për shvendosin. Pra është një, në kompleks është një proces i cili ka dështuar. Dhe ndërvlerësimet e panelit inspektues për kapacitetet e qeverisë Kosovës për të marrë një proces tjil, ka është deklaruar që qeveria Kosovës nuk i ka kapacitetet e duhura institucionale për të menaxhuar një kompleks si që është çështja e shvendosjes së banorëve. E tani pyetja që më shtrohet është nëse kjo qeveri apo kush ka qenë më parë nuk i ka pas këto kompetenca, këto aftësi, këto kapacitete profesionale për të menaxhuar një projekt zhvendosje të njerëzve kundrejt standardeve, atëherë çka pse duhet ne të besojmë që një projekt i tillë kaq madhor si Termocentrali C dhe Kosova C do të shkojë mirë, ose pse duhet besojmë ne që ky projekt është një projekt fillimor, është një projekt i cili në çmim që është llogaritmi 6 miliard euro, nuk e përfshin kostën e zhvendosjes, sepse po ta përfshihet të kosto, i gjithë kostët e projektit rritet shumë më tepër. Kështu që çështja e zhvendosjes ka mbetë pezull dhe pa u dhënë një vlerësim i mirëfillt prej panelit inspektimit të bankës botërore për standardet e shkelura prej vetë bankës, po dhe qeverisë së Kosovës, projekti Termocentrali Kosovës së nuk ka shanse që të miratohet në bordin e shkrutorit ekzekutiv bankës botërore për një garanci financiare të kompanisë. Kjo është sa i takon të çështjes aspektit njerëzor. Pika e dytë që disha të cek është edhe një çështja e rritjes e çmimit të energjisë elektrike. Vjet që në 2014 dhe në 2015 në Kosit është marrë dhe prende 4 ditëve ne kemi ndenë një numër të jashtëzakonshëm në shkrimet qytetare prej 33.000 njerëz. Do të thënë edhe policia e kuvendit Kosovës që kemi shkuar e dorëzu atë peticion në mbante prit të nënshkrujë dhe unë, të nënshkrujë dhe unë mëse qonë një konvent pa në shturën. Pra, interesimi i njerëzve për rrimën është absolutisht shumë i rëndësishëm dhe ne kemi në mërë që këtë peticion të rri dërgojme në njerë konvent, sepse vjetë të pa që nuk morë sërëzisht një konsiderat. Kaloja i peticion e bërë një shëtitje nga një komision parlamentar në tjetën, sepse gjithse kush përpiqesh munges kompetencave apo të autoritetit politik mundohesh me jala në komisionit tjetër parlamentar dhe në fundit peticioni si peticion, si paket në kërkesat e vetë në shumë e prej qytetarëve, nuk u kalu në kuvend, pra nuk u diskutu në kuvend dhe të votohet pro se jo kësta e paketet. Unë e di që dhe zëndosja ka qenë e vetë një parti politike që ka kërku në kuvend që peticionit të di dhe të paraqitet deputetve si paket dhe të votohet për çka është në shumë prej qytetarëve. Kështu që mendova se e gjykova që është momenti i duhur për ta mirë dhe njerëz si çështje problemin e peticionit, pasi është një numër i madh njerëz që e kanë shkruar dhe do të kishin edhe do të kishin numër shumë më i madh se po kishin pas në mundësi të shkruaj për ta në çdo banesë. Faleminderit. Për gjatë prezantimit të Nagipit, krijohet një përshtypje që versioni i rindërtimit Kosovës është superior në raport me verzionin e kontrol globalit. Në të nëndë se përshtypja në fëtë duke me sen që këto opcionin janë të pak krasushma, se nuk bënë e qitë të bashkë në një më tjerë, për asyri se kemi një verzion që është i dëgjekshëm në një që është këti pa dëgjekshëm. Dhe të të në mëjmi krasu dy verzion dhe ku më thëmë një njështë 10% në mirë apo diska, por kur kemi përpara një verzion që e ndjen një pikytët modë për karakterin e shtjetit, atër më kam problem. Se në qovë se mund prezenton opcioni që nuk ka implikime në qmim për konsumatorin dhe verzioni që kërkon minimum një gritë qmim për 50%, atër nuk e kuptoj logike me funksionin sektorit publik. Për mendimin tëmë, sektorit publik e ka një pyetje vetme. Si ka mundësi në një budget të limitu me arrit maksimumin për qytetarë? Cilë për këtyre projekteve, brenda atyre limitimeve që i kam, ma vjen maksimumin për qytetarë. Ylle e shtoj një pyetje se pse nuk kanë përfshirë edhe interesat e verzioni 2. Së pari mendoj se
është të pamundën një precizit një fut se varët prej modalitetet e financimit, maturimit, a ke për 10 kredi, 20 për 30, që kjo ndryshon me 100 milion në një herë vlerën, po në qërë se marë një vazhjan optimal. Dhe të ndërtimi Kosovë sa ka një jetëgjatësi 20 vjeqare dhe financimi bëhet 20 vjetë, kjo kishë me kryu kostët vjetore për qeveri ndikon 57 milion euro. Kostët përgjithshme bruto. Në më dhe se kostët e neto kishë me qenë edhe ma e ullit, për arsuj se rritja a prodhimit që vjen si regenerat, si rezultat i rigenerimit, me automatizëm, kryon e tyra të shtetë për shtetë në formë tantiemës. Se kemi tantiemë për qdo sasit konsumume të nëgjidu, që do të se në kostët e neto kishë me qenë edhe ma e vogët, e ndërkat që se do të me po implikimin në qmem, thjesht do të me po asë sa është rritja kapacitetit prodhimit, sa është kosta e shtesë e gjenerimit, edhe me krasu me tyra të shtesë e gjeneruan, edhe nështë anë të ndërkat që thjesht nuk kam e pas nevoj për fare për rritjën e qmimit të energjisë elektrike. E tash me krasu, kam e opcion e kontrol global ku thuet minimum 28% që ta precizu ministri, që i t'in qenë të elemente shumë e precizitet, si do mësë matematikëm, edhe verzioni në gjipit që fëtë minimum 50% e deri në defishim, se du të me marrë serëzisht edhe ide në ministri, se në që se kontrol global të fillat në apëru ministri një, 2021, ta mund me gritë që mi mund përpara, edhe atë e me në vesë 28% për vitin 2021, dhe me tonë, kjo është rritja që vjen për kontrol global, për faktët e apërgatisin të rrinë edhe qysh ma herët për ato, po unë e kam problem pas taj me interpretu, se këtë 21.5% nëmën e këthimit, që ka të me tonë rritja qmimit, edhe nëmën e këthimit 21.5%. Pse me Kosovën, me Kjeku nuk ka nevoj më rritqmimi, me Kosovën e Re ka nevoj më rritqmimi. A duhet me kuptu na që Kjeku me gjithë ato pengesa që ka, me gjithë ato teknologjit vjetër që ka, në vetë efikasitetit që ka, dhe mbi popullimin me punëtor që ka, po më i ka me prodhu energji ma lirë se kontrë globali, që na vjen me teknologji ma moderne. Ose, a duhet me interpretu këto, që deri tash qeveria pas ka subvencionu energji me 28%, e tash që vjen kontrë globali ma nuk ka me kontrë funksionin dhe me subvencionu, a duhet qytetar me pagu këto, apo ndështë ta vezioni të rejtë, që kontrë globali përshkudzon plokshtin e një qeverije të një vendit varfër, për mja eksploatu deri në maksimum resurset e soj edhe të qimë djerëse qytetarë. Imaginan e vetë në rafshin familjar, në që se ty të ofrot një projekt që ti vjen 21.5% këthe. Pse du të mjadon këtë projekt një kompanije që vazhdon me 8% ose 5%, kur në mëj vetë si shtetë me vazhdo me 2% ose 3%. Vetë këtë qeveri ka insistu me kru një lejtë të rinë parlament që ja heqë kufizime dhe vazhdim. E kemi regullën fiskale që to 2% maksimum deficit, po këta po të një, 2%, mas më vjetë kur kemi investimin, projekte kapitale që mund të sojnë këthejnë edhe zhvëllim të ekonomisë. E tha dhe zojnë e Berisha që përna promovot Kosova Re si një projekt i që përket infrastrukturës zhvëllimorë, që është funksion zhvëllimit ekonomik. A të pse shtetin nuk përmëj ka me marrë kredit buta me 2%, me fut me një projekt që përna i bika 21% këthejnë. Logaret në paket 21.3, kjo është pasit paguen taksat shtetit dhe tjera që do të thotë vjera ashtu ma shumë e madhe se 30%. Një ekonomi që ka kompani që gjenërë 30% është kompani që është lidere në burë. Na kemi, nuk kemi fare probleme me mobilizu edhe kursimit e diasporës, që se i themi pëse ju knashe me 0.5% në këthemi interes në banka Gjermani, por në nasë shtetë jo garantojnë 21.3% këthemi. Dhe pëse du të mi adonë një kompani amerikanë, ku mi adonë diasporës që nga kanë dimu gjatë tyre viteve, që se nuk pëdemi një mu veç shtetit. Dhe thënë, është një situatë që nuk mundet më mbrojt me kërfar argumente ekonomik asë politikë. Kjo e bënd... Asë dokumente që me mështesë deklaratët në ministrë. Absolut, asë. Monologë. Pra ne po thamë, nuk jemi të bënd me dy alternativa që mund me krasu edhe me thonë dhe tash të ashonë cila është ma e mira. Po me një alternativë të mundshme edhe një alternativë të palëgjëtë. Tash, Faleminderit, ishte dy opcione kemë u prezentuar. Njemi edhime që ka mota shumë e mole e pa tërba dhushme, tjetëri pak ma jashyshëm, ma i shpejt, njena kapacitetet e prodhimit 21-22, tjetëra në 18 në këllimi, kështu që ne edhim fort mirë që sistemi energetik në Kosovë është në gjendje momentale në bas lutës në gjendje të njerushme.
që 16 vite, 17 vite kaluan projekte mas projekti, jo për ndërtojmë 200-300 MW, jo për ndërtojmë 2 herë ka 1.100 MW. Pa bazë ligjore dhe në vitin 2008, projekte, se cili ka bo projekte në mënyrën e vetë, kështu që kaluan 16 vite e ne ende nuk jem gjeni një termometron të ngritim ose të ndërtojmë. Është kapaciteti u përvojnë 2 herë ka 300 MW. Jo tash, kujna i ra ideja, kujna i më bësh menja, te ndërtojmë një kapacitet për 500 MW. Pas kështë qenë më mirë alternativa, se nëse bjen një blok, tjetëri e zanësën tjetëri me njerë. E nëse bjen 500 MW që për me njerë, tash vetë me pritë në një mujdit, ose 3 mujdit, dhe e botë riparimi të jine, vinë për Gjermonisë, ose për Amerike të vinë ata, edhe të rritë e aktivizohi. Pra ndaj, problemet e mdoja shumë, ne e dinë që bazenet të unat të lignitit janë një ndër bazenet më të poshme. Kemë orë në zile, kemë të nxive, me 13 miliard të milata që mërë resursi kërësorë të nga është mirë, 97% lutën. Nuk po importojmë, së po importojmë me të nxive, Londrën e Portë, po kemë tërë. Vetëm njerëzit të vehen në vendin e duhur. 16 vite, 17 vite kaluan. Këto projekte janë shumë mirë, për shumë, nëse botë rindërtimi, këtyre kapaciteteve, kjo është ide shumë e mirë. Së është vendi, u është vendi, Kosova, o është, o një ishi vetëm e thare, i zotë ju, e dhe përdojnë për qarës e tijit, sigurisht aty, po këto tijit dhe që o 2, 3, 4, 5, sigurisht, ndoshta është 5 ysh me pak. Po, kjo po zvarite të ljutën. 2015 që erë, shkoj, ne ende nuk jemi liberalizim tregut, s'kem treg të hapër, jemi treg i vogël. Ne ishtë duft me pas eksportin energjisë dikun 2.000 MW, i lutëm qëto projekte që jenë marë. Pas luftës, këtu ko ekspert, do shta edhe se i di këto sajnë ma mjështë rëmën, shumë, këto projekte jenë marë nga vitet 1980, nga ishë elektroekonomia, jenë marë projekte, të ndërtojmë një termoelektronat me kapacitetet të mloja për 1.000-2.000-3.000 MW për me fornizue edhe ishë Republikat e Jugoslavisë, po edhe për me eksportua në vendet e jashtë. 4.200. Zotë ja, më jetën shumë më mirë, këmë përmesoj se kjo është ekspert i fushës energjisë, kështu që besoj që kanë bo projekte pa bazë legjore, lutë. E nuk është duft to të zvarritet, për shamë, kalunë 16 vite, por megawatt e porë të energjisë elektrike tash dhe të kemi në vitin nëse fillon 2018. Gjdo të mëretron e ko afot në ndërtimit 5 vite. Minimum 5 vite. Ose 8 vite. Ju lutëm, 2025. 2025 na se rrima me shtrejt është rrima importuar. Nuk prodohet rrima është kena poset për alternativa me gjithë. Do shta pej energjistri për tërshme, këna mujtë, diçka me por një zamësim. Nuk i dërë, ka jetë, ka ujë, kem mujtë, kem, tash e kem sistemin e përbashkë, e kem në Shqipërinë, e kena ndërtu autostradë a jurëve së shkryet, Shqipëria që ju është një të nashë mërë dhe akërin vetën, dhe do t'jem tregi hapër, se një jem tregi vogërë. Ka nërë me projekte, po vitet po kalojnë në dhuzë, e me ende po flasim si ta bojmë, si ta ndërdojmë një 500 MW. Me këtë ka modë, 21.5%, po kjo është e papërbalushme. Unë e po thëmë, si mbash mendimi të tërë, ma një u konë me adhon një investitorit branshëm, sigurisht kështë e qëmë një, ose ishin bojë me partneritet publiko-privatë, 2-3. Sigurisht kështë e qëmë nga shumëshme. Tash ajë vjenë, sukur që edhe në Kosovën bëjnë, Kosovën cemë ndërtuar me koncesion edhe bazenet si bosit, për 40 vite edhe koncesionit që poshtë avniju të mnimon, 20 vite, 60 vite, ata me nga shtetu njëve të nxibit, e me nalon njëve lisjet e mu lanë në tohë, që këmë më freskuve. Në lutëm, i ranë me në ndikojnë a jodë, nuk bërë me në tashë Kosovën bëjnë, të nxibit për i kletrave, se të hupëm Kosovën bëjnë, po të nxibit tashë
mendime pa fart, projekte pa fart boze, pa fart konsultimi, pa parolifikimi, i lutëm, duhet ndërtuar, sigurisht është modeli mirë këtu. Po jo 500 MW, unë së jemi i pajtimit dhe qëto kushte, 500 MW, në kemi pajtimit, se jemi sësoj pjesë, i lutëm, vetëm ndikime sociale, vetëm ndikime në mjedis, jemi ndikon 200-250, do shtë 400 milion. Së mundit respiratore, për gjithë do vetë vdesim nga të dhe. Kusht nuk e ka morë, i lutëm. Kosova o, të më nëmën edhe më një, sigur e shma bjerë dhe, Kosova o ka filluar një kapaciteti por 1962. Pa partit të tëri ka përnuar. Kosova o 200 në 64, o 300 në 70, o 400 në 71, o 300 në 75, deri para 3 viteve kanë përnuar pa partit të tëri. 700.000 banor kanë qenë të atakun në 3 metrin, 40 km të indikimit në mjedes. Kusht nuk e ka bërë. Kanë qenë për mosat jashtë zakonshme. Nuk kanë orë ata që kanë orë të vendet e tjera, e kanë menazhuar. Kishtë njetu ata në parofër atyne, e kishtë në posë ka është dikimin në disë. Unë e jëmë për ndërtirë. Jëmë jo për import, po për ndërtirë. Sa ma porë të bëhet, po jo për me përfitue, po për të mirën e kësoj populate, për të mirën e armërin e zhvillimit ekonomikëse. Nëse energji nuk kem, atër nuk kem asë njësjene, asë zhëllin ekonomik. Falemderit. Zoti, faqë për e fëmë. Besoj që për një pikë që gjithë përpajtojme është fakti që Kosova ka nevoj për kapacitet dhe shtjes energetike. Studimet ndryshme kanë të regu që mëshkullizimi e rrejvët me energi elektrike në Kosovë si kushton apërsisht një ku 5-6% së GDP-se, në kuptet një ku 300 në nërë GDP-a Kosovës është më e vogël, si kur përshkatën që s'kjeve të vizim për rejtën të energjës elektrike. Tash, me qenë se nuk e kemi përfaqësues të Ministrisë Zhvillimit, për nësë regu për më detalesh sa kërket projektet ri, Kosova e re, po mundohme të ndalim pak të këshifrat që u prezentum për energjitit sa kërket krahësoshmërisë të të një projekteve. Nëse nuk ka bohëm, në gjithi përmendi që gjatë periudës 2016-2020, bugjeti Kosovës duhet të mbështes këtë projekt me 156 milion. Bugjeti tyra nga bugjeti, pastaj duhet diku 305 milion emetim bona thesore, që në vetë prapë mendoj është kontribut nga bugjeti, dhe kësa i shtohet edhe shumë apë 414 milion mundohet, që do tjetë garantim i shtetit për kredit të cilër do t'i merë në këtë rast kompania, besoj Kiku, apo kush do t'jetë. Besoj këto shifra i shkonë mirë pakso me i analizua dhe nga prizmi i shifrave që ne i dim, i bugjetit aktual që Kosova menagjonë. Dhonët flasin që momentalisht nivelli i borgjit në Kosovë është marësisht cilat shifra i marë në konsiderat, po në publikime tona si FMN, diko afërsisht 20%. Nëse presim që për 5 vite të marim edhe këtë 700 milion që, atëherë i bje që nivelli borgjit në 2020 në e kalaj 30% që. Prandaj, besoj studimi kështë me qenë shumë ma i mirë si kur të këshëm analizuar këtë aspekt. Sepse besoj që kërë këni analizuar, këni parë për asyush që një pjesë e projekteve që janë duke realizu nga qeveria, dhe kishë pas mundësi me u shput, edhe kjo pjesë e fondeve të realikohën drejt energjisë për rinërtimit Kosovës. A, tash, kejt në fond, po mundohëna me bo atë krasushmërin me Kosovën e re. I përmena këto shifrat e hyrës bërqë, edhe nuk jem njofë si impaktit të këti projekën tarifa, shtjegime që përse gjithë këna ndëgju jënë që 28% dhe tjenë ndikimi në rritë në tarifave, ka studime ndryshme, tjeshtë, une asë një shifre nuk është që mujë me thamë me 100% të caktume që i besoj, po prapë se prapë do thëtë, kërë marëm këtë elementin nga kushmërisë së vendet me borëzët, besoj, do thëtë, duhet këtë parasysh dhe këtë pjesë, sepse ndërtimi Kosovës re në vete në nënkuptan që të gjitha obligimet i bartë investitori, në këtë rast kompanija që ka marë përsi për ndërtimin e Kosovës rejtë. Që që besojnë nga prizmi i parametra fiskal, kështë që ma mirë me pasurur studimin në raportin e këtë një dhe bëllëpër.
Ik interesse, për më shfaqë interesin e firmës time, që da ka borë këtë ide, unë do të ndohë në pika tjera, për disa brete që bënë prandishmit. Pra, të visare e patëm të Kosova B, kanë qenë para po 4 bloqe, B1, B2, B3, B4. Kanë dorë masë, dhe më thonë, të nishë është ajë që i nari, dhe më thonë, të mosërra të u prish atmosfera bizniset dhe në mëjët me 2 dhe B1, B2. Aty ka qenë vazhden B3, B4. Infrastruktura është kompletë. Me transport të njënit, me transport të njëllit, me kanar të ujit, me rjet, me heku rrut, me rrut asfaltume. Të njajt atë infrastruktur që e ka Kosova. Një për të Kosova, për në dërë investimin 1 megawatt, 1 milion. Të Kosova e re, për në dërë 2 milion në Kosovë. Këtu është ajo mos maraveshte që du dhe në një bujtë. Ti po hinë infrastrukturë teme, po ndjenë në bërë kekur. Po ndërtojmë një asënje, për shfëzion kërëve strukturën të me, po më përzi është i më mund me privat krejt, edhe për mashe qëmimin të fesh. Këtu du të më dhonë spikim, të shka ka ndohet. Mëndej, është hiperbolizimi të punësurë me 10.000, nuk ka shansë absolut. Qka tjetë, une këtu me përgjësi morale, materiale thëmë, qka tjetë numri punësurën për mbi 500, është e... Abnormal. E zërëmë nuk më parë, 500 është edhe momente ku e më kritike, se për më dyshe me 100-200. Po maksimumi është 500, 10.000 nuk ka shansë. Andaj, këto e kisha këtu, am di unë përqej shumë, ka fillu në më nevrat, një për me drejtë e ka. Edhe kjo, kjo takim krejtë është shumë e shumë, e disa propozime që nga dhe. Një për të është e përcu, am di unë. Që Serbia e ka të instalume tash momentalisht 7400 MWh. Mirë po, jënë kujdes me këtë marveshën e Bruxelles. Mi qërë një tërë, si bypass, për me zverihut. Edhe kanë siguru të regun e një të mësëntrare që në të ndërtu, kines të ndërtuen, po është në Kostovac, 350 MWh. Aja është para po të regun e Kosovës. Po ja kanë gjithë edhe dhejën ka kanë një pru një shqitë. Më thonë këto, ndashtë me mëmanë me qeverit, me qeverisit, që i duhet me ditë edhe shka për të mëjnë për shqitë. Edhe këtë rime që e importojnë dhe ta shkësysh, është në Serbisë. Se Serbia që taksa rrimës Bulgarisë, praktikisht ata s'kanë urejnë një pru rrimën ka Serbia për në Kosovë. Më thonë, është interes që ta handiu shumë një pasër, ku shëpon këtë politikë dhe të e kom një vrejtë për këta zonë, zonët e Kosidit. Atë diagramin e handiut si duket, duhet një mërë me analizuat kuqen. Neve është unë adjejë në rëkom për energji. Nuk ka jo këtu, për nuk ka në Kosovë, nuk ka vend bot njëri që thëtë nuk e du energjime e përteshme. Që thëmë është budala lëkë. Mirë po, energjime e përteshme është si desert mas ushqimit. Na duhet me asiguru këti poklë i ushqimin, me një gotë barkën me energji. E mandej e shodhin, a do në desertën nuk do. A dhe tjetërën, energjia ripërtishme, në basë regulatorit energjis, e ka shumë të kufizu me kapacitetet. 25% e kem target, me konë një mëri që ato na jemi në kalje, pas që ato s'kina mirë një. Mirë, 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 analiza që propozëm ju, studim që propozëm ju, janë shumë dvona. Kosova nuk ka ku më me pritë. Do të kuptoni atë diagramin e antilë, të antilë mund të të gërë njërë. 17 që janë se pretë Kosovën në të diskutu që është, ajo 17 që aja do të rëzohet. Aty mund nuk ka rindërtim, se nuk është rasishme pëse u qujtë rindërtim. Që së përdu kërështë e rrashë, të mirë atë rrje ndërtim. Për ndërtim bëjën lejet e ndërtimit, lejet e ambientit. Kushe disa lejet që e qojnë vërnim, edhe Kosovë në e kam ishu s'pa ku 2 vjetë. Në Kosovë në nuk në bëjën asë njënat të gjitha jënë. Momentin kur thëta që bëndi kush kontratën në njësën e punës,
aty mund niset me një herë nese, sepse pani isha 215 jashtë mund s'kam pse prese. Andaj këto ishin ato që une pata vrejtje edhe për këtë zoti rrugove në shkoj. Lasim për këtë maravjeshen, për memorandumin për mirë kuptim. Anglisht e thonë MOU, Memorandum of Understanding. Ajo praktikisht është maravjeshe që në pominë vesh, për kur për aplikimi ligjosta. Ande mos në mashtron kush që i kemi një, kemi bo MOU, kush e dishka ka bo, ajo është ma thonë pashku gjenësht. Ande mos në nëmë e të se është maravjeshe e mirë kuptimi, kur që thonë. Në përshma vesh e që është ligjohet që të obligonë. Përndyjtë të tërni, në gjatë para sa të e fjallin, në zonja më Berisha këtu, dhe është një koment. Shumë shkurt isha dhe është një koment, në fondë është edhe pak sa provokativ për zotin Kushumbia. Kolektu në Gjermani sugjerojnë që investimet në qymyrë të ngjillë po shkojnë drejt vdekjes, të më thamë maksimumi zgjatjes jetës tyre është edhe 10 vjet. A jeni ju i mendimit që ne duhet t'jemi vizionare vetëm për 5 vjetë, t'hartojmë planet 5 vjeqare, dhe t'mbetemi në ato plane, apo... Jo po që po mendoj ju jeni, pa dashmi u fyë, jeni në fund karierës t'uj. E, po, pasi me tregoj unë, për Gjermani u tregoj unë. Shumitëse me jetë e se kom kajrua, atje përndu ju tregoj në Gjermani. O është njëtë a Gjermani që e prunë një vendimi në mërzua të miket, një nërë, apo... Po është njëtë a Gjermani që po të të do presim, që... Nese pa energji. Vinë gjemë për të në qeveri, a këto një t'i hekim. Kosovë a ka me qenë të më centralë pa të në tarë. Të gjitha ka me pasë. Pande më sa prigojnë popën, të bëri që vratë se kushe të shkapurgojnë atë kanonë bukë të patë. Një, por në gjemë një i kanë 72.000 megawatt në disponim. Edhe këte e të gërë, por është një qytet Ingolstadt në mes në mhenit edhe e Nürnbergut, janë rafinerit e shellit aty, dhe 4 bloqe, 400 megawatt janë disponim, i di detalit. Ata kur nuk prodhojnë, por gjithmonë janë gjende ka të shmërije. Unë i pysë, që në shkuptimi, i majnë punëtorët e mëmbarët e sekratimi, të e rezi, po maskur, po megawatt nuk prodhojnë. Ta nuk jemi në ashtë pasun që me prodhur rrimen dyfish me shmin, ma shtaj se sa që në përshmen për kancës. Po dhimë se për një përtë të një përkratë, pëse i maj nuk ka besim. Bashkimë Europian i thonë, po nuk i besojnë franqese. Në moment që Franca në angrit qëmimin, i thonë, stop, ne kemi tonë. Bashmëria energetikë është strategia vetëm një shteti. Andaj, kemi prajë, Kosova ha mundë më ndërtur, ne kemi qenë edhe në Bruxelles, sa me ditë. Në Bruxelles kemi qenë Komisionin Europian për Energetike. Dhe kemi dhe më shkrimë. Në asë e javin i shto parametra të mbrojtës ambientet në Kosovë na e keni lehen për rindartim. Po kemi qena që sene qeveri, qeveria nuk shkënë. Kemi qena me andion këtë bankin për e bësh me 1%. Po në ka ndion për e rompa. Vesh të kemi morja. Po i kushin ju pëse i në ardhim për gjë qeveria. Fajtetete. Unë isha në odë një dy pikja në shtatë që nuk u prekën shumë prej këto diskutimeve, pa parafrazoj paka shumë që ka fanë allë tjerët me lidhe në dy projekte dhe me profesor të ndërruar, profesor investimi, që fanë që këto dy projekte nuk janë krasushme, përshka se nuk janë prafta. Gjithë u da vërdum që rindërtimi Kosovës-a është më i dobishëm për Kosovën për shumë arsye, ona tjetër është që energjia dhije që nuk është vetëm qështje nevojeve, po qështje edhe ekonomike, po përrejt tjera qështje politike. Kjo e tha dhe prej atyre që ka diskutu në këtor në këtë takem. Ona tjetër është që lidhet me transparencën dhe lisnërin. Fillim është në mund me thonë që qeveria jonë, qeveria Republikës Kosovës, dhe i tash nuk ka shosë në transparencë, që ka tha dhe visori më hre, në këtë projekt, edhe në rastet të saktuara, për shemën kur diskutojnë një ministrë o thëtë që kam pasë sukses, që në urme në këthimit e kam zbrit prej 27 dhe faktikisht në 21.5% jo është e pa logikshme, edhe është me qitë hisëve dikoj.
për shkak se normat edhe u thallën më herët që korporatat e mëdha, normën e kthimit nuk e kanë 15%, ose maksimumi duhet të qenë 15%. Realiteti tjetër është që unë nuk e kuptoj, dhe nuk e di ja din dikush që cili faktikisht cili ligj është përdorur në negocimet e qeverisë së Republikës së Kosovës me Kontra Global. A është përdorur ligji i prokurimit publik, ku kërkon operator, ku kërkon ofertues me çime më të ulta, dhe apo është përdorur për shembull ligji mbi partneritetin publiko-privat. Kështu që në këtë drejtim më mendoj që edhe një fokus tjetër duhet më orientu të kërkesa jonë si parti politike, në opozit të shushia civili edhe të individ, faktikisht në përshkak se na gjithë jemi me një farforme ndikun për këtyre politikave, përveç atyre ekonomike, ashtu dhe politike dhe varsin që këtë projekt mund të na bjerë, ose në vazhdojmë të jemi, faktikisht ndaj atyre që cekë dhe maherë të operatorve që eksportojnë, apo që shesin energji në Kosovë, atëherë presion në jënë do të jetë në drejtim të transparencës edhe të qasës në drejtim të se sa që qëfar ligjë është përdorë ku për shemëll autorizohet një minister për me negociu me një operatori cili faktikisht është një operatori kërështë tjetër, se përmenet edhe emra Amerikanë, kompani multinacionale nuk kanë shëtësi, nuk e dimë edhe përshen aksionar të Kontra Globalit, për nështak ose linë Washington, apo në Berlin, nështak investitori ose themelusi mundet me qenë prej Bulgarisë, prej Sofjës, edhe do të me posë për asesh, nuk është biznes Amerikanë, edhe Nike, nuk, plëtsisht nuk është biznes Amerikanë, që do të me dalu faktikisht se linë e kompanisë, edhe dikon tjetër, do me qëfar drejte, qeveria jonë ka bo negociata direkte me një kompani. Ona tjetër e memorandumit mirë kuptimit a ju a ka obligimi ligjor është që që duhet me analizu, por gjithë prej neve faktikisht e keni përkrojnë që të kjo përkrojnë në drejtim të qasjes shumë atë forë dhe më thonë të presionit që qeveria jonë tjetë më transparente dhe tash të këtë ligjin, po para kësaj duhet që interesi ekonomik i Kosovës edhe interesi ekonomik i qytetarëve të Kosovës tjetë në nivellin e duhet. Faleminderit gjatë. Do të jam lidhë është një koment shkurt. Pas kësaj... Po frikona pak se... Kësaj Gjona. Përvecu prap profiterët edhe prap njerëz. Duhet thurë, rindërtimi termocentralit Kosova, rindërtimi shpia re në trullë vjetër. Duhet tjetë pranë në qeverisë Kosovës. Mos lypin investitor edhe të një me bua petë korupcion dhe këtë ide. Duhet pa tjetër vendohë që qeveria me dhëmë pare tona, na jemi për me pagu këtë punë. Edhe unë thashë dhe njerë, se nuk jam ekonomisti detaj, në inxinjerë jam, dhe inxinjerët jam bukur pragmatik. E energjin që e përdojnë. Tërme centrali e pagun dhe vetën, s'ka këtu investimit. Hishtë s'ka. Saj për këtë fundi përretarë pak nuk e kuptova, këtë veç se për shamu, qeveria është pranare e një tërme centrali si gjeneral njete dhe pagun dhe borgjët tjera që i ka. Se tërme centrali Kosova A konsiderohet projekti ma profitabile dhe ma s'lirë në Evropë të ushtën energjia pitina. S'ka logik tjetër dhe kush ushtaj. E vetë marën vetën dhe të ndërtuhet, nga ora tjetër edhe të shtën lirë kur të marrën energji, mund të zdi që me thonë më këtu, energji të ripërtreqme me vendet e vartme nuk e existojnë si koncept. Së mund është një marrë, aj që se ka stabilitetin minimal, energji, aj që me marrë asë këmë pa në Afrikë, asë kërku tjetër unë energji të ripërtreqme, po në Gjermani që rojnë ato generatorët e erë, sepse është e ti pasur. Edhe plakat e fotovoltaik, nuk kushtojnë shtrajt, janë falj, 1.217.000 euro kushton 1 megawatt i energjisë erës, Kosova i ka 324 megawatt motnja, 800.000 euro kushton 1 megawatt i energjisë fotovoltaik, kretë Kosova mund në vesh me fotovoltaik, të gjitha kushtet egzistoj, përveç se bizneset nuk mund të merën këto rëthana me këtë sektorë. Për me mund me marru energjinë erës, qeveria ka mënuë për me e njëllë e punë, edhe ka këmbulluë dhe ka po parqit e lojike, ma shumë se 30 megawatt që asë i biznes vetëm nëse mujtë një marru
një centralitim. Nga ona tjetër, në Gjermani ishe shpëndama kjo, sepse ka mundësi marrë dhe biznesi i vogël me gjeneratorë të jesë. Okej, veç i duaj, ju lutëm shumë shkurt se shkurmi edhe në shkurmi. Zotri ju, nuk po ta me përsërit, po zotri ju e fuarje. Si dhe ligjë është përdojnë? Këta kam përdojnë në njërë perfide, ligjën e prokurimit, 0.4.42. Ne jemi 32.4, thëtë që mas pakti do të ndekon 2 ofertat përgjeshme. Vete pak, tash ta kanë bunë ndryshim e ligjët, 0.5.0.6.8. E kanë një piken 32, piken 1.2 kanë 9, piken 34 kanë një pe ligjët prokurimit. Me ligjën e ligjë. Kështu që, kur vjen të se ligjë i prokurimit, njërë decidive, thëtë, për nëkon ofertë, dhëtë nëkon ofertë e përgjeshme, dhëtë nëkon dy ofertë e përgjeshme. E jërë me një ofertë. Unë mendoj që kur ka munges vullnetit, ligjë nuk është problem. Ligjë dhe lakojmë si të dojë kur kemi vullnet keqë. Kështu që së besoj që dhëtë një nga diskutim detaj. Jo, ndojë vullnet për nëziti, Ardian. Dy komente dhe një pyetje, po të një shumë shkurt. Dhe nga ona teknike nuk e kuptoj mirë kur thuhet koncepti zhvillimor, që ky kapacitet gjeneruar që po propozohet këtu, nuk i plotëson nevojat momentale që i ka Kosova për energji. Dhe 70% energjisë që shfrytëzohet, shfrytëzohet prej anvisnisë. Anvisnia nuk prodhon, ajo vetëm mbijeton. Domethënë që është fjalë për një industri, ndodhë rrasë që i ka ndodhë ma litë zikë, kur një fabrikë ka marrë ma te përse sa gjysme në energjinë që ka shfrytëzu kështu më rrë. Do me thonë, pika e parë ishë që kjo përpozim i kapacitetit gjenerus është thjesht për qytetarit dhe thjesht të shkën shpim me përgjadi kushimin me ula dhe me fjetën me një lomë të nëzhe. Pika dy që dashtë me ngritë është iniciativat regionale. Ka divizje drejt iniciativat regionale energetike. Në frimën e kësaj, është atë këpër vija në lidhja me Shqipnin. Këtë këto projekte të reja, si do të futën në këtë farë, unë nuk e shatë që unë diskutu, si do të futën këto përvec se futjes me dy kamp që vjenë prej servis me ato mundësit e vetën, me kapacitetet e vetën. Dhe më tonë, në përderi sa nuk po ngopim shpinë tonë në rrymë, dikush jetër po vjenë dhe po intervenën me qëto farë një levizja. E pyetja që da është të me nështru është, këtu qenësi më sa shof unë është qëmyri. Por dhe i sa kompania qëmyrit është nda veçma, a ka gjasa që aj që i ka qëmyrin në ndorë, aj mundet me intervenuat dhe me sjell këtë situatë në të mirë të qytetarë, sepse aj qëmyrë po së pose që i përket të qytetarë. Falit dhe. Unë e vej për një kompanije gjemane që ka më në Italija shkën punu në transportin hidraulitin të më centralin në Kosova A, në pas debatit shumë shpeshta me Hamdiun dhe me zotin Kushumbiu lidhe me këtë projekt. Unë e qa përqela, më bëja gjikom do vjetë, që të pikë 2 vitës shumë pare e më dhamë për studime, fizibiliteti, për projekte, jo 2100 megavete, jo kështu dhe mon ka botnore. Unë e shumë shkurë zdu kam një uni, nëse kompanija me cilën punoj e ka ndërtu, është të ndërtu, në këtë mujë rëshojnë Sloveni 600 megavatshën, dhe termocentralin 600 megawatt. Në Sloveni, aj, momentalisht, në këtë mujë, shohet se ka është që një vetë në prodhim provus. 600 megawatt është dokumentet janë në web faqe, aty punësohen 200 punëtorë. 200 punëtorë. Mos të kemi iluzione që ha një ona, ha tjetra ka me zbut pa punësim Kosovë. Janë standardet, zotë i Hamdije, Hamdije, din që 1 megawatt duhet me ditë sa punëtorë punojnë aty. E dyta, këtu ka shumë pahoni, u thanë, mos me përsërit asho ato sajnë që mirë, por na duhet të shfrytëzojmë përvoje në momentalisht në Balkan, edhe në vendet e ishë Jugoslavis, veç në Sloveni është tu përfundu të mëncetore që shumë dhe. Ata kam pas me mbyllë, edhe ashtu kam pas me mbyllë, mos ndodhë ka janë që ndodhën në Japoni, aj problemi me ato. Mirë, po, masa saj e kanë ndru krejt, strategjinë kanë jo përshkoj me lignit. Ata kanë lignit edhe 50 vjetë për qatë të mëncetore që bujnë. Edhe qëka është dhe manën si, me dokumenta që i kanë disponushme, kanë fillu me 800 milion euro, 600 megawatt.
ka hi Alstomi, 1.600.000 ka dalë qëmimi. Nuk do me zxatë, në ashtë herën tjetër kësha pas qekën me rëgipin me... Faj, dhe të shta me kryta është termocentrali sosteni... Shoshtani. Qaj, apo? Okej, do me thënë është analiza që AIFA me Kosidin ka bo, kërë ka vlerësu se sa është qmimi një termocentrali në që fëse ndërtohet cëtë dhe sa del kosto janë në fond, është krahasimi pikrisht me këtë termocentral që në fakt ka dojnë që shifra e cila është prezentu në fillim me ato e cila për rezultojnë cëtë është disa herë me matët. Edhe një detajt shumë shkurt. Ata kanë përdu që 7 vite me ndërtu. Produktiviteti i Slovenisë dhe aty ku kryqës punojnë kompani përndimore, nuk është sikur në Kosovë. Në që fëse ata bojnë 7 vjetë, këte na nuk e di sa është kojë punë, a unë e pesho këtu në këtë alternative që e këndonë 2021, 2021 është edhe 4-5 vjetë sa është. Na kemi metë me një hunerë. Përndere. Më ndërë që gjëja ma nësishme që ta kemi parasysh kër flasim për energetikën, është ndërlidhja që sektori e ka drejtë për së drejti me njërën anë sovranitetin e vendit, në anën tjetër me zhvillimin ekonomik të vendit, dhe me zhvillimin sociale në vend, po edhe që për së branshë një sektori e energetikës funksionan si një sistem. Dhe ajo që e diskutujmë ne sot, para shumë është e kurzuha në mërështë në prapsh nga politika qeveritare, ku vendimet, sikur sektor tjerë, për dhe sektorin energetikës kanë qenë vazhdimisht ad hoc, dhe një farë mënyrë kanë qenë vendime ose diskutime për një që është e caktuar, po një marë parasysh të gjithë parametrat. Pra është një, si me thonë kështu, rrugë e mrapsht e diskutimit të qështje. Këtu e kemi po, për shambull, për mene dhe në ora, për mene dhe në gjithë, që qeveria e Republikës Kosovë njëherë me një vendim të zënë për një temën central, me ndërtu, me kontrollohë 5 megawatt. Pastaj kthehet të mundohë që të aplikoj në dokumente tjera dhe strategji. Pra në vezën strategjia të vijen fillim, strategjia në Kosovë vijen fund, pasi që kam përfundu të zhjela vendime të e që shtu pjellat. Natyrisht që pastaj i kemi këto probleme që i kemi. Edhe po të mos kështëksim fare kjo aspekti i vendimeve të korruptuara, i mbajtjes së qëllimshme të gjendjes së mirë në sektorin energetikës, pra dhe po të kishin qenë plotësisht të ndershëm, prapë se prapë jenë të padishëm. Pra edhe kjo shkaktojnë problemet ma në këtë drejtim. Natyrisht që me alternativën qeverisë të rizën në dosin, ne kemi trajtuar në mënyrën holistike dhe ma falgjatë të sektorin energetikës, po që këtu nuk ke asë vendi, asë trejeza nuk ishte në ndumë për me diskutu detaje tjera. Po, plëtsisht dhe jemi dakord që mënyra se si duhet trajtuar kjo është duke fillu nga qështja kryesore. Qështja kryesore që kemi diskutu në e gjere gjatë në Komitetin tonë për energetikë, pra me ekspertët që janë pjesë aty, është nëse Kosova, dhe kjo është vendim politikë, do që të ketë kapacitete energetike për nevojat brendshme dhe eksport, apo nëse do të kufizohemi vetëm në përmbushjen e nevojat brendshme. Mendoj që kjo është një vendim që duhet të marrë në fillim, sepse pastaj kjo ta përcakton edhe rrugën që do ta ndjekësh në këtë drejtim. Dhe e dyta, natyrisht që energetikën duhesh me planifiku sfari brenda një strategjie zhvillimore të industrisë për të cilën është dakordu ta zënë shoqëria, ka një konsenzus politik me cilën duhet ndjekur përpara. Natyrisht që struktura e ekonomisë ta përcakton deri diku edhe nevojat energetike që do të kemi vend. Pra, a do të kemi industri, si që përmendi Ardiani, ku një fabrik mund të konsumu gjysën energjisë të projektuar, apo do të bazohesh në shërbime ku konsumi energjisë për nevoja ekonomike është më i vogël. Natyrisht që pastaj kjo llogaritë në parametra të tjerë, rritja në qendrën shtetore rrit konsumin energjisë kështu me radhë, por sipas çfarë, të gjitha këto do të merren parasysh. Dhe në këtë projektim energetik, për brenda një strategjie zhvillimore ekonomike që do mos nëshmërish, duhet tjetë afaqëgjase, nuk mund tjetë afaqëshkurt, duhet merën parasysh edhe çështje tjera, pra të investimeve në eficiencë, në energjinë potencial të ripërtrishme dhe ndikime që do t'i kishin këtu në nevojat energetike të projektuar për të ardhmen. Këtu do mos nëshmërish, këtu nuk bo asë një herë që është pak të nuk kanë qitë kurfa shifre qeveria Republikës Kosovës, nëse ta ka marë parasysh, për shambull, ndikimin që do të ketë unifikimi i sistemi tonë energetik me Shqipërinë, pas ndërtimit të kësaj linjës e interkoneksion, se dhere tash është pojtë apo e ndërtojnë, kur për ndërtojnë, se për ndërtojnë. Po, shumë pak është diskutuar, po mirë, kur të ndërtojnë, që kam të përfitojnë nga kje, sepse autostradën e ndërtumë, po këmbime trektarë mes dy vendeve nuk është se urejtë. Ne prapim portin më të madh të madhave kemi nga Serbia, pra autostrada nuk na kryte punën si me nëshë që nga kry. E njëta ashtu, kjo është autostrada në zetike. Po, është njëtë që mund më ndimu shumë, po nëse e përdojë, nëse nuk e përdojë, atër se në ndimu kur gjatë.
Tash, kur i kombinojmë vendimet e fundit që e nëjës, në qëndrësht, marveshën me Serbinë si që mërë zëtë kërë shumë di, atër kjo do të nga pengoj neve një unifikimin e sistemi tonë me Republikën Shqipërisë, se të kjo do të nënkuptën të automatikisht që me futë Serbinë dhejtë përse dhejtë tash në sistemi unifikuar, që ma shumë do të shakton të dëmë për interesat kontore në përgjithësisë, sa do bi, si që do të mund të kishë me unifikimin e këtëre të sistemi. Pra të gjitha këto, jënë qështë që duhet me umarë parasysh. Një për sëtë e diskutumë një projekt, për shkaktë momentit si njemi, cilë është jashtë ishtë i dëmshëm dhe cilin për eshtyn që veja Republikës Kosovës në parë. Por duhet të kemi parasysh që nëse shkonë si pas planifikime që shkanë të nëta, atër diku qërshori, koriku, në base shtatori, do tjetë momenti kur ka mundësi më nëshu kontrolë. Po flasë nëse qeveria Republikës Kosovës arrinë që me zbatu projekte si që përthot sëtë, ndë nëshkimi kësoj kontrolë të pastan nga qëtë një pozit të aksosi si që përmendu i rrëgohë ma. Po kur nëshu kontrolë, atër shfar të largimi nga e kontrolë të paketë kostumeve. Pra përse prapë, kostoja e momentit mund tjetë ma e lisë se kostoja fa qatë që të paguj me ndërtimin ti të me centrali. Po në cilën do fasë të më vëndshme që e nojë të me centralin, kostoja të tjetë ma e modë. Pra ndaj është jashtëzakonisht e nësishme që të gjithë aktere shëqërorë, qoftë organizatë, qoftë subjekte politike, qoftë ekspertë vendit, qoftë korporate energetike në pronësi publike, edhe tjere që janë të interesuar me nojë të projekt, e unë e përëshorë dhe e di që ka shumë të interesuar me nojë të projekt, formën si cilë nështë, duhet të bëhen bërë bashkë që tashë që rezistenca dhe protesta kundë kësoj, ta ketë efekt në duhur në kohën e duhur. Për me kuptu, në fakt, se qëfar pozicioni ka qeveria Republikës Kosovës së, ka shi kontër globalit, ja u shalezu vetëm një paragraf të komunikatës, deklaratës e MJS, e cënë e kanë shumë me 18-12-2015, pra ditën kërë është në shumë memorandumi e bojkotim. Thuështu, ceremonia në nënshkrimit memorandumit, në mbajt që në objekt në qeverisë Kosovës, me fjallë rasti këtë ceremonie për shëndetën Kryeministri Isa Mustafa, Zëvendës Kryeministri dhe Ministri Punëve Qashme Hashim Faqi, Ministri Zhvillimit Ekonomik Dran Stavilesi dhe Kryeshef e Ekzekutiv i Kontrol Global Gerry Levezli, i cili është Kryeshef për Evropën një gjindorë, nësa si Musafirën derin ceremonisht dhe prezidentja vetë. Komplet ullhesja e Republikës e Kosovës, bashkë me njërin prej Kryeshefave rajonal të Kontrol Global, ka marrë pjesë në këtë ceremoni. Në kjo është praktikisht vetëm kjo, kështu në protokollin shtetëror në kuptën një nënshrim pasit të mërshëm ka shimi kompanije që po mund tjetë si që po e që vëllita investitori jashtë në Republikën e Kosovës. Pra komplet struktura shtetërore ka shkullë në takim për me përshëndet një memorandum e kupim, i cili halon nuk është kërgjënic, për një termo central. Pra kjo të regon paka shumë që farqasje, si më këthem kështu nënshtëruse, kapituluse, e kemi një përgjithsi, si shtetë, ose kjo qeveri, karshi këtyre projekteve të cilat të duhur në zemrë për shumë arsye që u folim këtu, janë një zëvënisht të dëmshme për të amën e vend. Për ta përfunduar, Vevica e vendosin atyre që ka bërë qartë disa herë që do të angazhohet fuqishëm në kundërshtimin e këtyre projekteve dëmshme, edhe natyrisht që ne nuk do të ndajemi se kundërshtuarit dhe protestuarit karshi këtyre zhvillimeve, veçanërisht në sektorin energjetikës, duke e parë rëndësinë që ky sektor ka për mirëqenjen edhe suverenitetin e Republikës së Kosovës. Dhe natyrisht jemi shumë gatshëm dhe shumë të interesuar që të bashkëpunojmë me të gjitha organizatat tjera dhe individët tjerë që kanë të njëjtin qëndrim karshi këtij projekti, pavarësisht dallimeve të mundshme që mund të kemi karshi sistemit energjetik të zhvillimeve në përgjithësi. Pra ne, ta them kështu, emërues më i vogël i përbashkët që mund ta kemi është që ky projekt duhet ndalen në formën që është. Dhe për këtë duhet të bashkëpunojmë në mënyrë që mundësi për të ndalë një projekt tillë të arrisim. Kështu që falënderit të njerëzit që morën pjesë në këtë tryezë dhe besoj do të shihemi në aktivitetet e tashme për sa i përket kësaj çështje.